Sërish së bashku në takim Radio CNN në Dita Jonë për të filluar këtë ditë si përherë nga ora 7 deri në orën 8:45 minuta. Mirëmëngjes nga unë Alona Minga. Mirëmëngjes nga unë Blendi Sala, i zonë zotrinj, faleminderit për zgjedhjen tuaj, ndërsa vim në shtëpitë tuaja drejt për drejt nga ABA Center këtu në kryeqytet. Këta janë disa prej të ftuarve dhe temave që ne do të sjellim tek ju sot. Publikimi i progres raportit për Shqipërinë nga ana e Komisionit Evropian ditën e djeshme është një ndër lajmet më të rëndësishme të kësaj jave. Do të kemi sot me ne në studio gazetarin holandez Vincent Triest, me cilin do të mundohemi të sqarojmë për ju disa prej të rejave kryesore që publikimi i këtij raporti sjell për Shqipërinë në rrugën e saj të integrimit evropian. Edhe këtë të në studion tonë vjen gazetarja e kulturës Luela Myftari, e cila do të na sjellë informacion lidhur me javën kulturore në Tiranë dhe jashtë saj. Do të flasim dhe do të vizitojmë shtëpinë e Kadares, e cila u hap para pak ditësh në kryeqytet, e gjithashtu do të bisedojmë me Luelën për panairin pranveror të librit, i cili u çel dje në Tiranë. Marrëdhënia e politikanëve dhe njerëzve të famshëm me fëmijët kritikohet vazhdimisht në botë për shkak të pikpyetjeve etike që ngre përdorimi i të miturve për përfitime politike. Edhe në Shqipëri fëmijët shihen shpesh në kronika të politikës duke rrethuar politikanët apo në përfaqëfimet e tyre. Ky ishte edhe subjekti një shkrimi dje në gazetën Mapo nga kryeredaktori i saj Anton Palushi, të cilin e kemi të ftuar sot në studio për ta diskutuar më thellësisht këtë temë. E natyrisht jo vetëm kaq. Jo, kemi për të folur edhe për ekonominë. Vjordi Danaj do të jetë sot me ne në studio, zonja e zotrin, një ekspert i ekonomisë dhe pedagog, për të folur pak për bërin me pagesë të autostradës Tiranë-Durrës e gjithë kostove që kjo do të ketë për xhepat tanë. Patjetër dhe impakti ekonomik, sidomos dhe për bizneset të cilat janë vendosur në këtë autostradë, duke patur parasysh që kjo rrugë do të zgjerohet, pra ai ka bërë një analizë të hollësishme në një organ pra të shtypit dhe do të mundohemi të kuptojmë prej tij diçka më shumë pra. Çfarë sjell gjithë kjo? Është një analizë shumë interesante dhe ja vlen që të dëgjohet. Që do t'ju interesojë gjithashtu ka të bëjë me xhepat tuaj. Por të kujtojmë pak sa edhe komunikimin tonë në Facebook, pra pyetjet që kemi. Atëherë për sot ne do të pyesim, ju kemi pyetur në fakt se kemi hedhur në Facebook qysh ditën e djeshme dhe faleminderit për komentet tuaja, vazhdoni t'i sillni. Mund ta gjeni në Facebookun e A2CNN me një kërkim shumë thjesht atje, por pyetja është ç'mendoni për përdorimin mediatik të fëmijëve? Është kjo pyetje që her pas here ngrenë sidomos në prag fushatash. Unë do ta quaja jo përdorim, po super përdorim, nëse e keni bërë edhe këto ditët e fundit, sepse lodët e Jasonit ndër të tjera për shembull kanë qenë në qendër vëmendjes. Dhe është kjo tema për cilën ju pyesim në botë në fakt është shumë e diskutuar, sepse dëmi që mund t'i bëhet një fëmijë pavarësisht se njerëzit e shikojnë lehtë si famë është shumë i madh, kështu që pyesim ju. Po, ju pyesim dhe duam të dimë opinionin tuaj, ndërkohë na keni shkruar, vazhdoni ta shkruani në faqen e A2CNN në Facebook. Mirë, fillojmë një herë me bllokun e parë të informacioneve tona, lidhemi në këtë linjë të drejt për drejt me studion e lajmeve, si përherë kemi kolegun tonë Erion Dushi, i cili na informon pra dhe na prezanton fleshin e parë informativ. Mirëmëngjes Erion dhe linja për ty. Mirëmëngjes të dyve. Faleminderit. Mirëmëngjes. Komisioni Evropian rekomandoi pa kushte për të dytin vit radhazi hapjen e negociatave të antarësimit për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Raporti, një progresin e arritur me reformat dhe sidomos atë në drejtësi, duke vlerësuar reformën në drejtësi, Federica Mogherini dhe Johannes Hahn thanë para gazetarëve se ky është proces teknik dhe jo politik, ndaj protestat nuk përbëjnë bllokim në këtë rast për hapjen e negociatave. Gjuha e përdorur është ndryshme, pasi edhe vendet janë të ndryshme, situatat janë të ndryshme, por rekomandimi është për t'i hapur negociatat me të dyja vendet, siç ishte edhe vitin e kaluar. Ka disa shënime shtesë, por jo kushte të tjera dhe rekomandimi është i qartë si kristali për të hapur negociatat. Shënime shtesë, por jo kushte të tjera, i quajti komisioneri për zgjerimin Johannes Hahn diferencat mes raportit të një viti më parë dhe atij të këtij viti, por cilat janë ato? Në raport shkruhet se Shqipëria ka bërë progres në agendën e reformave integruese, por thekson se polarizimi i fortë vazhdoi në sferën politike. Veprimtaritë parlamentare u prekën nga një bojkot i zgjatur nga partitë e opozitës, të cilat hoqën dorë edhe nga mandatet e tyre parlamentare në shkurt të vitit 2019. Partitë e opozitës duhet të angazhohen në mënyrë konstruktive në institucione demokratike, shkruan raporti. Reforma në drejtësi ka rezultuar të ketë bërë një progres të mirë në përgjithësi, por njësoj si një vit më parë, kërkohet që të mos humbet kohë në ngritjen e trupave që do të gjykojnë korrupsionin, si njësia speciale antikorrupsion dhe byroja kombëtare e hetimit. Raporti i këtij viti vlerëson se rekomandimet e vjetshme janë plotësuar pjesërisht ose plotësisht,
por njësoj si atëherë, dënimet për zyrtarët e lartë mbeten të ulta. Sa i përket zbatimit të rekomandimeve të OSBE-Odirit për zgjedhjet, raporti vlerëson se nuk është bërë progres në zbatimin e tyre pavarësisht punës së Komisionit të Posaçëm të Reformës Zgjedhore. Edhe partitë politike kanë zbatuar pjesërisht rekomandimet. Sipas Komisionit Evropian, Shqipëria është e përgatitur mesatarisht me reformën e administratës së saj publike. Kërkohet më shumë progres në luftën kundër pastrimit të parave dhe aseteve kriminale. Sa i përket ndërkohë kërkesave për azil, Shqipëria dukshëm ka bërë hapa pas. Numri azil kërkuesve në vitin 2018 është rritur me më shumë se 10 fish krahasuar me 2017. Eurodeputeti Eduard Kukan njëherë është raportues për Shqipërinë, tha në një intervistë nga Brukseli për A2 CNN se kriza politike në vendin tonë nuk ndihmon ambicien integrues. Situata në vendin tuaj nuk është shumë pozitive, por e tensionuar. Megjithatë ka patur progres në rrugën integruese. Ne po ndjekim me vëmendje situatën dhe këto zhvillime nuk do të rrisin ambicjet tuaja. Duhet të dëgjoni propozimin e deputetëve gjerman me shumë pozitivitet. Nuk e di se si situata në vendin tuaj do të zgjidhej pa dialog. Kolegji i posaçëm i apelimit i dha formë të prerë vendimit të shkallës së parë të vettingut për shkarkimin nga detyrat të Rovena Gashit. Sipas KPA-i, prokuroria e përgjithshme nuk justifikon pasuritë e saj me burime të ligjshme. Kolegji 5 antarësh shmoi se Gashi nuk justifikon një apartament në Durrës e një në Tiranë dhe se gjatë 5 viteve ka shpenzuar 7.8 milion lekë më shumë se sa ka fituar në burime të ligjshme. Tirana, Durrësi dhe Fieri janë 3 qarqet që japin kontributin kryesor në rritjen ekonomike të vendit dhe rrjedhimisht marrin edhe përfitimet më të mëdha prej saj. Të dhënat e Institutit të Statistikave tregojnë shpërndarjen e pabarabartë të rritjes ekonomike, gjë që ka thelluar më tej ndekun e prodhimit të brendshëm bruto për frym. Tirana rezulton zona më e pasur, ndërsa Kuksi, Elbasani dhe Dibra zonat me të ardhurat më të ulta. Kaq për këtë hapësirë të parë informative. Bashkë ritakohemi pas 30 minutash. Faleminderit Erion. Ishte bloku i parë informativ, zonja e zotrin këtu në Dita Jonë në A2 CNN. Tani do të shkojmë tek modet, shikojmë se si do të jetë për ditën e sotme. Duket i qashtër sot në mëngjes, qielli, me thënë drejtën, por Tanja Pore do të na jap detajet, ashtu siç ne nuk ja japim dot në mënyrën profesionale të meteorologës. Tanja, linja për ty. Mirëmëngjes shikues të A2 CNN. Në fakt gjatë orëve të natës ka patur vranësira në të gjithë territorin dhe rebeshava të shkurtra në pjesën më të madhe të veriut, ndërkohë në zonat qendrore kemi patur shija të dobët norte mes natës, gradualisht është kthjelluar moti në pjesën më të madhe të territorit. Këto pra janë orët e natës, ndërkohë presim që të ketë kthjellim të territorit në pjesën më të madhe të tij. Vijojmë në mesditë, pra kryesisht kthjellime dhe vranësira do të ketë ulërsira perëndimore, ndërkohë do të ketë vranësira më të shpeshta dhe më të dukshme në zonat lindore të territorit shqiptar. Gjatë orëve të mesditës dhe orët e para të pasditës do të ketë fuqizim të vranësirave, kjo vetëm në zonat lindore, duke gjeneruar dëshira të përkohshëm dhe afat shkurtër, kjo kryesisht në shtrirë lindore, ndërkohë vetëm shira të izoluar dhe mund të thënë shumë e pakët, thuajse zero, për shira në zonat e ultërsirës. Për gjatë ditës së sotme të paktën derivon pasditë ose po akoma më tepër derivon në mbrëmje. Vetëm zonat lindore rrezikojnë sot nga shira afat shkurtër. Përsa i përket temperaturave, ato nuk kanë pësuar ndryshime të ndjeshme, ruajnë pak a shumë të njëjtat vlera ekstremale si një ditë më parë. Vlera më e ulët është shënuar sot mëngjes me 6.4 në veri lindje në Kukës, ndërkohë kemi temperatura nga 7 deri në 9 gradë në pjesën tjetër të zonave malore, pra të zonave të kufirit lindor më saktë. Temperaturat vijojnë të jenë të larta në ulërsirën perëndimore, nga 9 gradë deri në 14 gradë Celsius në vijën bregdetare, ndërkohë në mesditë kemi një rritje fare të lehtë të temperaturave, pra rreth 1 gradë apo mbase edhe më pak se 1 gradë. Kjo megjithëse do të ketë kthjellime të dukshme, nuk pritet ndryshimet. Temperatura maksimale do të luhatet rreth vlerës 25 gradë Celsius. Ky është informacioni për territorin shqiptar për ditën e sotme, pra më shumë kthjellime se sa një ditë më parë. Mirë, në pak në kjo është e rëndësishme, fillojmë ta shohim këtë ditë apo Tanja. Me sa duket do të jetë relativisht kohë e mirë, ëh? Jo, sot do të thonë është një ditë e mirë në fakt. E mirë, shumë mirë. Për pjesën më të madhe të territorit. Marrim pak frym nga ato ditë me shi. Gjithsesi faleminderit Tanja. Okej, në rregull, do të kemi mundësi të marrim të tjera informacione në vazhdim gjatë ditës për sa takon motit, por tani duke qenë se ora është 7:10 minuta, si për herë, jap informacionet e para të trafikut për të kuptuar se si është kryeqyteti në këtë mëngjes. Okej.
Le shikojmë pak trafikun e Tiranës në këto momente, zonë zotëri, shikojmë tek kati Gjelbërt, po, megjithatë shikojmë në Unaz ka ca gjëra për të raportuar, megjithatë. Le shikojmë mbi kalimi dhe nën kalimi i Kamzës është me ngadalësimet e zakonshme në këto momente, jo në një gjë për të raportuar, megjithatë keni parasysh që atje do të vonoheni diçka. Rrethrodhim Shqiponjës duket mirë, Teodor Keko gjithashtu mirë, nuk shohim të kuqe në Unazën e re, as rrugën Tritan Hoxha, përveç se ndalesat në semafor, pra shikojmë atje tek thesa për në Laprak, zonë zotrin. Ndërkohë rruga e Kavajës paraqitet mirë, por jo mbas mbi kalimit të Unazës re. Nëse jeni drejtuar nga kombinati, keni parasysh që ardha dhe vajtja në Tiranë pra prej kësaj rrugës Kavajës do t'ju kushtoj pak minuta më shumë. Kryqëzimi i 21 dhjetorit paraqitet mirë, po ashtu edhe bloku Vasil Shanto në këto momente është okej. Rruga e Dibrës ka derdhjen e saj të zakonshme tek rruga e barikadave që e vonon pra në fund fare, atje është tek semafori pra që vonohet dhe ky do të zgjatet si një varg makinash deri në orën tjetër kur t'ju takojmë sërish me trafikun. Shikojmë ngadalësim edhe tek semaforit tek qendra spitalore universitare Nën Tereza, pra zbritja nga rruga e Dibrës atje drejt Unazës ka ngadalësimin e zakonshëm. Dy kryqëzimet e rrugës Bardhyt dhe rruga 4 Dëshmorët dhe Hoxhatasim gjithashtu paraqesin vonesat e zakonshme sot mëngjes. Unaza e poshtme duket mirë, nuk ka vonesa tek Ministria e Punëve të Jashtme dhe rruga Elbasanit ende me të Gjelbërt është shumë mirë e kalueshme në këto momente. Kështu që mund të themi se Tirana kaq herët paraqitet mirë. Në rregull, do të kemi mundësi ta përditësojmë këtë informacion pak më vonë dhe tani është momenti të marrim dhe një tjetër informacion. Lidhemi sërish me studion e lajmeve, kemi Kris Martiron për të marrë të parat që vijnë nga sporti. Kris, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Linja për ty. Të çojmë tani zhvillimet më të fundit sa i përket arenës kombëtare. Armando Sadiku dhe Ardian Ismaili janë optimist përpara ndeshjeve kualifikuese të Euro 2020 me Islandën dhe Moldavin. Sulmuesi zbuloi skemën e trajnerit të reja ku kombëtarja do të luajë me 3 mbrojtës, ndërsa mbrojtësi nuk e vendos asnjëherë në dyshim vendimin për të përfaqësuar ngjyrat kuqezi. Ministri ka punu dje në stërvitje skemën që do ta praktikoj në ndeshjen me Islandën, 3-5-2. Ka qenë një stërvitje intensive, duket që i pëlqen të rinë fush edhe t'japi këshilla, domethënë çdo lojtar për çdo rol, edhe i pëlqen edhe të marrë opinionet tona. Kjo gjë është pozitive për ne. Do më pëlqente shumë që këto 2 ndeshje ka shumë të rëndësishme sa janë të jem deciziv si që kam qenë edhe më përpara. Nuk e di pse bëhen këtë pyetje. Unë kam me lutë edhe për Kosovën, po kam dorë me lutë për Shqipërinë, kjo është shumë e thjeshtë. Edhe unë jam shumë i lutur që jam këtu, s'ka asnjë pendim, unë Kosovës atje kam gjithë shok, i dëshiroj shumë sukses, inshallah ata kualifikohen. Po edhe ne inshallah besoj që Shqipëria si ka qenë më herët do rikthehet shumë shpejt. Ndërkohë, përfaqësuesja e 19 vjeçarëve do të zbres në fushë për miqësoret me bashkëmoshatarët e Kosovës. Kuqezin nisi ngrumbullimin këtë të njëjtën në Durrës me disa mungesa prej angazhimeve në skuadrat e tyre apo prej faktit që testet zhvillohen në data jo zyrtare. Megjithatë, ndeshjet janë parashikuar si faza finale e përgatitjeve për kualifikueset e muajit nëntor, ku Shqipëria do të luajë me Belgjikën, Islandën dhe Greqinë. Përpara miqësoreve me Kosovën më datë 3 qershor në Drenas dhe 5 qershor në Prishtinë, trajneri Nevil Dede foli për grupin që drejtonte strategjinë që do të ndjek në krye të skuadrës. Kategoria superiore luan sot javën e 36 dhe të fundit të kampionatit. Në ndeshjet e fundit të këtij sezoni kanë mbetur ende të hapura llogarit për zonën evropiane dhe mbijetesën. Pikërisht për të shpëtuar rënjes, është Tirana ajo që duket më avantazhuar pasi pret në shtëpi flamurtarin, të dënuar tashmë nga UEFA për të marrë pjesë në Kupat e Evropës. Si rrjedhoi, Bardhë dhe Blut kanë një stimul më shumë për të marrë qoftë një barazim që do t'i siguronte mbijetesën. Kastrioti edhe pse matematikisht në lojë është i dorëzuar, teksa do të pres Kuksin që lufton për Evropën. Krutanët do të shpëtonin vetëm me një fitore dhe një humbje të Tiranës, por ky skenar është thuajse i pamundur. Në takimet e tjera përballen Teuta ndaj Laçit dhe luftëtari kundër Partizanit, skuadrat e cilat nuk kanë më objektiva. Flamurtari do të përballet me Tiranën në javën e fundit të kategorisë superiore, edhe pse tashmë janë njohur me dënimin e UEFA-s, futbollistët kërkojnë fitoren për të shpresuar më pas në një apelim nga klubi për të bërë të mundur pjesëmarrje në Kupat e Evropës. Absolutisht ne kemi mendjen edhe shpresën që të jemi në Europë, luajmë një ndeshje që të marrim maksimumin.
me një ekip që relativisht është i fortë dhe që është në nevojë më të madhe se sa ne. Edhe opinioni e di situatën tonë, po ne kemi bërë më të mirën, besoj ta çuna jam për të falendëruar, qoftë edhe stafi, ne na është premtuar dhe jemi gjithmonë në pritje, kam thënë dhe më parë. You go for win. Ne futemi për fitore, për 3 pikë sepse luajmë për Evropën. Mendoj se të gjithë lojtarët motivohen nga bonusi që të jep Evropa, ndaj e theksoj që ne do të luajmë për fitore. I go for win, all game. Këto ishin të gjitha zhvillimet shkurt nga vendi, pas pak do të shohim edhe surprizat dhe të rejat më të fundit nga finalja e Europa League. Super, faleminderit Kris, ky ishte bloku i parë sportiv zonja e Zotrin në aty CNN sot në mëngjes, por do të takohemi me Krisin sërish se ka të tjera lajme UEFA. Ishte ndeshja e fundit dje, kështu që do të dëgjojmë. Si shkoi se mua më zuri gjumi deri në far pike. Shkoi shkëlqyshëm, po unë isha krejtësisht i pa interesuar me të drejtën për këto dy ekipe. Po nuk e themi tani sepse pastaj Krisi. A pse ti mendon se ka të tjerë si ne që i ka zënë gjumin brëm? Ndoshta, mund të ketë. Le të shohim tani zonja Zotrin se çfarë ka ndodhur datën 30 maj ndër vite. Ky është kalendari historik. E ndjek. 1431 u doq në turrën e druve vajza guximtare e njohur si Jeanne d'Arc, e cila u dënua si eretike nga një gjykatë kishtare. Në vitin 1920 u shenjtërua nga Papa Benedikti XV. 1498 Kristofor Kolombi niset me 6 anije për udhëtimin e tretë në Amerikë. Gjatë këtij udhëtimi, Kolombi vërejti se toka nuk ishte sfere për kryer. 1539 eksploruesi spanjoll Hernando de Soto zbulon Floridën. 1574 Henry III bëhet mbreti i Francës. 1806 presidenti i ardhshëm i SBA-s Andrew Jackson vret Charles Dickinson në një duel, pasi ky i fundit e kishte akuzuar gruan e Jacksonit për bigami. 1909 Reuben Siegel vuri themelin e shtëpisë së parë në Tel Aviv. Qyteti u themelua nga komuniteti hebre, që nga viti 2003 Tel Avivi, ose qyteti i bardh, është pjesë e trashëgimisë botërore të UNESCO-s. 1913 nënshkruhet Traktati i Londrës mbi rregullimin e territoreve që dolën nga përfundimi i luftës së parë ballkanike. 1922 përurohet përmendorja e Abraham Lincolnit në Washington. Monumenti u projektua nga Henry Bacon në formën e një tempulli të lashtë dorik, rrethuar nga 36 kolona, që përfaqësojnë numrin dhe shtetet e Unionit në kohën e vdekjes së presidentit. 1941 Gjatë luftës së dytë botërore, Gjermania pushton Kretën. 1946 u përurua shtypshkronja Mihal Duri, më e madhja dhe më e rëndësishmja në vend, ku shtypeshin pothuaj të gjithë botimet shqiptare deri në vitet 90. 1982 Spanja bëhet shteti i 16 i NATO-s dhe shteti i parë që bashkohet me Aleancën, që nga antarësimi i Gjermanisë Perëndimore në vitin 1955. 1985 lindi në Elbasan Miriam Cani, këngëtare shqiptare. Në moshën 6 vjeçare ajo u bashkua me familjen e saj në Gjermani. Cani ka marrë pjesë në finalen e Eurovision Song Contest 2011 në Gjermani me këngën Ende ka shpresë, me një duet me këngëtarin Alban Skënderaj, tashmë bashkëshorti i saj. Zonë Zotrim, mirë se keni ardhur dhe njëherë këtu në Dita Jonë në ekranin a 2 CNN. Është koha për të informuar mbi disa prej titujve kryesor që mediat online ofrojnë sot mëngjes.
Do nisim me faqen e televizionit tonë, është A2, është me mira, është A2cnn.com. Po, sepse ka informacionet nga gjitha fushat e realitetit shqiptar dhe naturisht informacioni parë vjen nga politika. I kishim të tërë syt dje në Bruksel, ku raporti i Komisionit Evropian deklaroi se politika e polarizuar, opozita la kuvendin, pra ndër të tjera janë shprehur edhe këto dje në Bruksel. Por mund të lexoni gjithashtu hetimet për Ashëngate Müller, vënia në akuzë të Trumpit nuk ishte e mundur. Shtyrja e zgjedhjeve Rama zy personale me metën, por s'japin pëlqimin. Ndërkohë Basha Ramën e ka njoftuar se Këshilli Evropian në qershor do të votojë për të mos hapur negociatat. Raporti për Kosovën s'ka heqje vizash, por porosi për heqjen e taksës. Mund të lexoni gjithashtu Soreka, 3 javët e ardhshme vendimtare, opozita të kontribuojë në çeljen e negociatave. Mund të lexoni gjithashtu sërish nga politika Rama mesazh Bashës, mendo për Shqipërinë, jo për partinë. Ndërkohë McAllister, zgjedhjet janë të mira kur partitë marrin pjesë. Dhe nga sporti natyrisht vjen Europa League në Baku, Chelsea dominon 4-1 derbin me Arsenalin, por si shikoni mund të klikoni dhe mund të mund të rishikoni sërish edhe fragmente nga emisioni ynë, por dhe nga edicionet e tjera të lajmeve në faqen online të A2CNN këtë mëngjes dhe vazhdojmë me një tjetër media online. Okej, do të ecim më tej, do të shkojmë tek gazeta Panorama online zonë zotrin. Këto janë disa prej titujve kryesor të Panoramës tani. Çmenduri e pabesueshme zbardhen SMS-t mes Ramës dhe ambasadorit të Bashkimit Evropian flasin për Bashën. Dakor, shkojmë më tutje, video ju deputetëve do të Kjo është e pahishme, kështu që unë po e kaloj, por është çfarë... Është një sherr midis Mark Marku dhe deputetit Bushati, në një nga programet televizive. Turpshme, po gjithsesi. Përplasja brenda policisë së Tiranës, flet ish deputeti drejtuesit bënin shëndete për shefin e madh. Ndërkohë, Ahmeta i sqaron debatin me Ballën, unë dhe Taulanti kemi shumë vite në PS, po kjo është diçka që dihet. Rama e ka mbyllur arsyen sepse duhet të rinë pushtet. Henry Çili nga Vjeshta, kryeministri është dorëzuar, është çfarë ka lëshuar në media pra botuesi Henry Çili. Denoncimi, shefi i krimeve u thot të dhunuarve, shkoni ankohuni tek Edi Rama. Ndërkohë, Milot Baldren, rruga prej Floriri, na kushton 15 milion euro për kilometër, është çfarë shkruhet tek Panorama sot mëngjes. Ndërkohë, një tjetër titull, vrau 29 vjeçarin shqiptar, jepet dënimi për italianin dhe shpërblim i majm për familje. Në rregull. Këta janë titujt që do lexojmë tek Panorama, ne do të ecim më tej sot mëngjes, shikojmë titujt në një tjetër media. Po ecim më tej dhe klikojmë në një tjetër faqe online. Në këtë moment jemi tek Mapo dhe titujt kryesor të saj, ku kuptohet në qendër vëmendjes është fitoria dje, Chelsea shpartallon Arsenalin dhe ngret trofeun e Europa League. Por ecim më tej. Me tira shkrime, IKMT shkon të shemb objekte këte Selvia, banorët i kemi me leje. Lexojmë më tej tek Mapo, Ardiani Sufi publikon foto të veçanta të Lubonjës në Spaç. Mund të lexoni gjithashtu dokumenti rruga Milot Baldren. Rikthejmë edhe një herë tek ai lajm që sapo nisa të lexoj, pra rruga Milot Baldren kushton 15 milion euro për kilometër. Ndërkohë mund të lexoni ndër të tjera, Soreka i dorëzon progres raportin, Meta, Bashkimi Evropian të çel negociatat. Mund të lexoni gjithashtu dhe të tjera lajme pra që vijnë tek Mapo, Itali shqiptari u vra me fik, familja merr 750.000 euro kompensim. Ndërkohë ish-ministri gozhdon Ramën, 6 çështje që duhet i sqarosh me veten. Denoncimi deputeti i Partisë Socialiste sher në Sarand, ikën me vrap dhe alarmi generalit amerikan, Rusia po teston armë bërthamore. Këto dhe të tjera që shikoni mund të lexoni në faqen online këtë mëngjes të Mapos, pra është kjo e përditshme. Ndërkohë ne ecim më tej. Okej, do shkojmë tutje, shikojmë titull kryesor tani zonë zotrin tek Java News. Ja çfarë thuhet në raportin e Komisionit Evropian për bojkotin e kuvendit dhe djegjen e mandateve, është titulli i parë politik tek Java News sot mëngjes. Fushat për të bindur vendet e Bashkimit Evropian që mund të kenë rezerva për procesin e zgjerimit, është titulli i dytë. Ndërkohë, ambasadori italian, zgjedhjet e 30 qershorit legjitime edhe pa opozitën. Han optimist për negociatat. Shqipërisë t'i hapet drita jeshile në qershor. Basha refuzon armpushimin. Unë dhe Rama e dim që negociatat nuk do të hapen, është çfarë ka deklaruar nga ana e tij pra kryetari i PD-s. Rama i përgjigjet Metës. Socialistët nuk kanë datë zgjedhjesh për të negociuar, është titulli i fundit që lexojmë tek Java News dhe shkojmë më tutje në një tjetër media. Po ecim më tej ndërkohë dhe klikojmë në një tjetër media online këtë mëngjes, jemi tek shqiptarja.com dhe titulli kryesor të saj. Komisioni Evropian rekomandon hapjen e negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Pra dokumenti, progres raporti i plot për Shqipërinë, Mogherini, Shqipëria e bëri punën e saj, tani është radha e Bashkimit Evropian.
Han, shembull pozitiv bë transformim madhor në drejtësi. Kukan në 30 qershor zgjedhje, liderët mbi interesat partijak. Pra, kjo është një përmbledhje gjithçkaje që ndodhi mbrëm në Bruksel, por ndërkohë mund të lexoni Bolino Basha izoluar në 114 faqe të raportit të Bashkimit Evropian, vetëm një reshtë gjysmë për bojkotin e opozitës. Mund të lexoni gjithashtu shembe disa objekte tek Selvia, tension me policinë. Partia Demokratike akuzon Veliajn çliruam Vojokushin. Velia deklaron çliruan Vojokushin, ndërkohë ndër të tjera mund të lexoni Rama, Këshilli Evropian, Feri që shëroi dhimbjet nga ata që i bien në qafë Shqipërisë, Soreka negociata pa kushte. Mund të lexoni gjithashtu Basha refuzon ftesën për armpushim, Mua dhe Ramës na thanë ndërkombëtarët se sape negociatat. Mund të lexoni ndër të tjera zëvendësministri i jashtëm se rekomandimi i sotëm i Komisionit Evropian ka më shumë rëndësi se ai i kaluari. Mund të lexoni gjithashtu ecim më tej dhe më të tjera pra ngjarje që vijnë nga politika, thirrjet për dhunë, Felaj, një njeriu afër liderit opozitar, i është ndaluar hyrja në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pra me sa duket këto janë deklaratat që ajo ka bërë pra për një person të afërt pranë një lideri opozitar, pra i është bllokuar hyrja në Amerikë. Pra këto janë deklaratat që kanë ardhur në një program televiziv mbrëm, ndërkohë sociale, është lajmi i fundit që lexojmë, qeveria ja kategoritë që përfitojnë subvencion për Qiran dhe banesën. Këto janë lajmet kryesore pra që vinë këtë mëngjes tek shqiptarja.com. Më pëlqejnë këto mesazhet e kriptuara të Monera Felajit në këtë rast, njëri pranë. Dhe fillojnë pastaj det kush mund të jetë. Pranë në sens gjaku, pranë në sens politik. Të shohim. Është dikush familjar. Se kush. Okej. Mirë, ecim drejt tek reporter.al Zoën Zotrinj, është titulli atje rritet numri i tenderave të klasifikuar sekret, qeveria kontraktoi miliona euro shpenzime me kontrata sekrete. Ndërkohë, KPK konfirmoi me shumicë votash gjyqtarin Dimitër Lara, pra ka kaluar procesin e vetimut me sukses ky gjyqtar, ndërkohë opozita kritikon valën e kontratave sekrete të qeverisë. Kryetari i gjykatës së Fierit Roland Diaupaj shkarkohet në veting dhe e fundi që lexojmë këtu ndër titujt nga rajoni është një intervistë ish kryeprokuroria rumune antikorrupsion mohon të ketë si plan B politikën. Në rregull, ecim më tej. Vazhdojmë dhe klikojmë në një tjetër media, jemi tek Monitor dhe tek analizat e biznesit, pra që vinë këtë të përditshme. Droga varfëroi Vlorën. Qyteti shënon rënien më të madhe ekonomike që nga 2012. Mund të lexoni më tej, zbuloni qytetet më qeflie në vend, nga kazinot e palestrat si u shpenzuan 325 milion euro për argëtim. Mbyllet ankandi Al Petrol, fitues Al Global Oil me ofertë rreth 30 milion dollar. Mund të lexoni gjithashtu Komisioni Evropian shuplak qeverisë për PPP-t rrezikojnë buxhetin, po zgjidhen pa konkurrencë. Mund të lexoni gjithashtu në Monitor 2017 pasurohet Tirana, varfërohet Jugu dhe Veriu. Progresi i energjisë, Banka Botërore, Shqipëria nën mesataren botërore për eficiencë të energjisë. Ndërkohë mund të lexoni të tjera nga vendi Seiko, plan masa shpëritjen e kredisë dhe zgjerimin e produkteve financiare. Komisioni Evropian rekomandon hapjen e negociatave për Shqipërinë vendimin e qershor dhe e fundit, sektori minerar, qeveria do ndryshojë ligjin si do të kryhet veprimtaria studimore. Pra këto janë analizat ekonomike që vinë në Monitor, ndërkohë që ne ecim më tej. Do të shkojmë në Kosovë, Zoën Zotrinj, koha.net është e radhës në këto momente. Bashkimi Evropian kërkon më shumë vullnet për luftë kundër krimit dhe korrupsionit në Kosovë, është titulli i parë që lexojmë atje. Ndërkohë, themelorja nuk pranon të jetojë aferat e korrupsionit të Telekomit, rasti i kthehet speciales, bëhet fjalë pra për gjykatat e shkallës parë në Kosovë, siç quhen themelorja atje. Thaçi tash thotë se nuk e krijon asociacionin, është një tjetër titull. Ndërkohë që lexojmë gjithashtu tek koha.net, auditori i përgjithshëm kuvendi shkeli kushtetutën kur na kategorizoi si shërbyes civil. Palokaj, shtetet e Bashkimit Evropian nuk mund të thirren në raportin e progresit për të mos i liberalizuar vizat. Shala, një kompani serbe na furnizon me infuzion. Duhet ta hetojmë, është titulli i fundit që lexojmë sot mëngjes tek koha.net dhe me këto mbyllim me mediat në Shqip, do të shikojmë për një moment edhe faqen kryesore të CNN.com, Zoën Zotrinj, për të parë cilët janë disa prej titujve kryesor që CNN i ofron sot mëngjes, e natyrisht është ky debat i madh pra Robert Mueller, hetuesi i zotit Trump, thotë nëse do të kishim menduar se Trump nuk kishte bërë një krim, atëherë do ta thoshim pra që ai është i pafajshëm, por nuk e tham duke shprehur kështu pra se ai dyshon, por nuk provon dot se
zoti Trump ka qenë i përfshirë në aktivitet kriminal lidhur me fshehjen e të vërtetës dhe shtrembrimin e drejtësisë, siç ata e quajnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gati 700 vetë, shumica fëmijë, kanë HIV në këtë qytet, është njëra nga historitë kryesore që CNN.com ofron dhe ekspertët mendojnë se e dinë se pse është ky rast i tillë. Pra, për më shumë mbi këtë mund të klikonim qendër të faqes, ndërkohë shikojmë dhe planetin e ndaluar, i cili është gjetur nga astronomët, pra për gjithë apasionuarit e hapësirës, lajme të reja në CNN.com sot mëngjes, dhe shikojmë gjithashtu se si një varg nga këto të turistëve është mbytur në Danub, në luvin Danub, pra diku në Evropë, dhe ka 7 të vdekur dhe 19 të humbur nga ky aksident. Po Danubi e dim kalon përmes shumë qytetesh, nëse klikoni brenda pra do të mund të dim se ku ka ndodhur eksaktësisht kjo gjë. Kjo është çfarë mund të themi për CNN.com sot në mëngjes. Ju ftojmë këto faqe për t'i ndjekur këto lajme më nga afër nëse dëshironi. Mirë. Tani ju lëm në shoqërinë e fotove të një dite më parë dhe më pas do të jemi me kolegen ton Luela Miftari për të folur për fundjavën në kryeqytet, çfarë ofron, por edhe çfarë ka ndodhur gjatë kësaj jave, sepse ka informacione mjaft interesante. Ne kthehemi pas pak. Është bërë me shtëpi. Po, ka hapur shtëpinë e tij për të tërë adhuruesit e tij dhe jo vetëm, nuk janë këto, por janë të tjera që do të diskutojmë këtu me Luelën sot. Sërish së bashku këtu në Dita Jonë, tani për të folur për aktivitetet kulturore që kanë shoqëruar javën, por dhe që priten të ndodhen në fundjavë, dhe si për herë në këtë segment nuk kemi asnjëherë vetëm, jemi me kolegen ton Luela Miftari, e cila është dhe sot me ne. Mirëmëngjes Luela. Mirë se na erdhe Luela. Është kënaqësi që të kemi këtu. Për të folur mbi të gjitha dhe për atë që u folur shpesh dhe u pasqyruar në shumë edicione lajmesh, për hapja e shtëpisë së Kadares apo jo? Ishte diçka e veçantë, diçka e sjellë ndryshe. Në fakt që të kishim më shpejt një muze, një shtëpi muze të dritra Agollit, por në fakt realizuam të Ismail Kadares, shumë pranë Agollit. Ndoshta do të kemi edhe një shtëpi të dytë muze, po aty afër. Kadere ka një shtëpi muze në Gjirokastër, për shtëpi fëmijërisë që është hapur gjithashtu. Mirë, nderimet të mëdha që i bën ende në të gjallë të shkrimtarit. Le të shikojmë kronikën që Luela ka përgatitur, materiali pra që na tregon mbi çeljen e shtëpisë Kadares në kryeqytet, e cila duhet të thënë është vendi ku ky ka banuar kur para viteve 90, po themi, para viteve 90. Sepse nuk është një rikrijim i shtëpisë së tij diku tjetër, por është apartamenti ku ai ka qëndruar. Është apartamenti i tij që është rikrijuar, është përpjekur që të ruajnë mobiljet kryesisht apo vendin e bibliotekës, studioja e vetë shkrimtarit është ajo që po themi mund të jetë më autentike dhe më origjinale. Ti vizitove këtë? Po, dhe kam sjell materialet nga vizita ime aty. Po çfarë ishte që të bëri përshtypje?
Kishte element shumë interesant, duke nisur që nga ndriçimi, një koncept tërësisht ndryshe i ndriçimit, por sigurisht ajo që më bëri më shumë përshtypje ishte telefoni i kuq. Një telefon i kuq që duket sikur ishte shumë modern për ato kohë. Prandaj në librin e fundit kur flet edhe për ato telefonatat telefonatat e që priste një pa diskutim. Domethënë gjithçka është ndikuar edhe nga leximet që i është bërë veprës së Kadares. Kështu që arkitektët kanë qenë ata që në thelb kanë kapur element edhe nga veprat e tij për të sjellë pastaj në shtëpinë muze. Jo, thjesht kuriozitet, ka patur është ndryshuar si shtëpi, domethënë apo i shënduar besnik asaj shtëpisë që ka qenë atë kohë, siç ka jetuar ai, apo ka patur ndonjë modifikim, si është shtëpia? Struktura e shtëpisë në fakt ka qëndruar e njëjta. Është ajo me 4 dhoma, 5 dhoma duhet të bashkë me studion, edhe pjesa e kuzhinës e mikpritjes aso kohë, korridori ka qëndruar tërësisht i njëjti, ai korridor në për cilin Kadare ecte edhe drejt studios, kështu që si strukturë shtëpia ka ngelur e njëjta. Vetëm një gjë që sigurisht kanë ndryshuar, janë disa mobilje, doma e gjumit nuk është më një dom gjumi, por është një dom leximi, po themi, një dom ku studiues apo lexues të ndryshëm, dashamirës të ndryshëm të Kadares do të kenë mundësi që të ulen apo të studiojnë. Si do të vizitohet kjo shtëpi? Do të ketë, në fund do të jetë e hapur për adhuruesit e Kadares dhe jo vetëm, apo si është organizuar? Ajo është si një muze. Gjithashtu. Po. Për ata që din fakt në përgjithësi është shumë e thjeshtë. Kush jeton në Tiranë e di shtëpinë. Ne tani po themi të rinjt për një moshë më të re, mund të themi që gjendet pas Tirana International apo 15 Kaçit, siç e njohim neve, përballë me po themi ishin Sigun, se duhet të orientohemi në këto. Sigur s'është më anthe, por ky ishte pallati shkrimtarëve. Sepse aty afër ka jetuar dhe Agolli. Duhet të thënë që ka mbajtur aty shumë personalitete, jo vetëm shkrimtar. Se kemi materialin gati, le ta ndjekim tani për ata që janë të një brezi tjetër, mund të themi tek ish Broadway, si quhej dikur. Po ky është materiali që Luela ka bërë gati zonë zotrin, ja shtëpia apo apartamenti, më saktë Ismail Kadares. Të jetosh do të thotë të lësh gjurmë. E pa diskutim, Ismail Kadare është një nga ato personalitete që kalojnë gjurmë jo vetëm në letërsinë shqipe, por edhe në gjuhë të tjera të botës, ku ai u përkthye. Në fakt, A2CNN ka mbërritur tashmë në studion e tij për t'u rrëfyer në këtë rrugtim artistik, se cila ka qenë shtëpia e tij, çfarë është ruajtur nga ajo dhe çfarë do të bëhet me veprat e tij. Vizitorët drejtohen drejt të panjohurave të kësaj shtëpie, njëra prej të cilave është gjithë inskenimi që ne kemi bërë në mënyrë vizuale, referencave të autorit, e para Gjirokastra, e dyta mitet, legjendat antike, dhe e treta eksperjenca e tri në Moskë, me librat e poezive që i ka shkruar gjatë asaj kohe, me librat e referencave, si për shembull është libri i Majakovskit, pjesë nga filmi i xhiruar në Moskë dhe fotografi të Moskës së fund viteve 50. Duhet të thënë Arba në fakt që në këtë shtëpi nuk ka digjitura. Në këtë shtëpi ka numra dhe ka një katalog, një udhërrëfyes për të vizituar po themi shtëpinë muze të Kadares. Kjo është zgjedhje e juaja për të qenë një imazh sa më i pastër i asaj çka donit, po themi së bashku me bashkinë të ndërtonit në këtë shtëpi. Kjo është zgjedhje e arkitektëve dhe kuratorëve të kësaj shtëpie. Elizabeta Terrani u kujdes që kjo shtëpi të fliste vetëm nëpërmjet fjalëve të Kadares. Në fotoprovat e radiostacionit, është shumë interesante kolazhet fotografike të ambientit të Tiranës së kohës, portreti i një qyteti
Telefoni i kushit. Pra ishte shtëpia e Kadares, natyrisht shumë interesante për ata që janë dhurues të tij, të letërsisë, të gjithçka që ai ka prodhuar, besoj do të jenë tepër kurioztar të shkojnë të shikojnë ku ka jetuar dhe ku ka punuar ai. Por ngelemi edhe në një tjetër moment interesant, sepse është dhe panairi pranveror i librit, i cili është çelur dje. Një konkurs, një festival, dhe me qëllë se jemi pranë Kadares, po shkojmë ke Dritora Goldi, janë familjarët e Dritora Goldit që çelin në një farë mënyrë një lloj panairi pranveror. Është një panair i cili zjat 3 ditë tek muzeu, është çelur dje dhe do të përfundojë nesër. Kështu që kemi kohë që t'i ftojmë qytetarët që të shkojnë dhe të vizitojnë stendat edhe për botimet e reja të pranverës, ndoshta për këtu përgatitur edhe për verën, po themi apo për ato tituj që ne duhet lexojmë apo duhet marrim me vete gjatë pushimeve, sepse deri në nëntor është një kohë gjatë për të prezantuar, po themi me pritet të ketë botime të reja apo po ka nisur botimet e reja, ka nisur botimet e reja, ju keni pasur të ftuar kam përshtypjen Arlinda Dudaj me Michelle Obamën, ka tituj shumë të rinj, Michelle ishte këtu. Ne i parë. Do të pyesja, veç kësaj gjithashtu ka edhe disa koncerte që organizohen, pra është e di që është Albanian Pop Rock Duets që bëhet në amfiteatër. Me datën 2 qershor. Në datën 2 qershor ditën e diel, është mund ta thuash diçka për këtë? Ky do të bëhet jashtë apo në amfiteatër? Po, do të bëhet jashtë. Organizatorët kanë vendosur që të marrin këngëtar të rinj, të cilët do të këndojnë, po themi baladat më të mira të rockut apo këngët pop të një periudhe, po themi të viteve 90, por sigurisht survejuar, po themi nga artistët e vjetër. Mendohet që në panelin një panel jurie, po themi, apo në rreshtin e partë të ftuarve të jenë këngëtarë si Aleksandër Gjoka, apo këngëtarë që kanë bërë epokë dhe i kanë mbijetuar, po themi, kohës, dhe këngët e tyre të këndohen nga këngëtarët e rinj. Pra, këngëtarët e rinj do të survejohen nga të vjetrit të liçenit. Se survejosh nga të vjetrit të liçenit është diçka që njerëzit e dinë në forma të tjera, po. Shumë mirë. Mirë, kemi ndonjë gjë tjetër për të veçuar gjatë kësaj fundjavë? Kemi 3 vjetorin e res. Në fakt jemi në mbyllje të gjitha aktiviteteve që ka organizuar Reja dhe Bashkia e Tiranës, po themi për këtë përvjetor të këtij instalacioni në Tiranë, do të mbyllet me një kor fantastik studentësh që kanë ardhur nga gjithë Europa, po themi për të kënduar në Shqipëri dhe me një spektakël fishek zjarresh, siç thon, do të përfundoj pastaj tek amfiteatri i Tiranës, duke qenë se është pjesë e gjithë agjencisë parqeve dhe rekreacioneve festa, për të vijuar pastaj me këto pop rock deri më datë 2. 1 qershori do të jetë i mbushur me aktivitete kulturore për fëmijët, që nga qendra përgjatë bulevardit, nga cirku apo të gjitha eventet e tjera. Teatri Kombëtar ka premierat e veta, një komedi nga Artan Imami, po themi tango, e cila nis sot rrugtimin në Teatrin Turbina në sallën e vogël, ndërsa në sallën e madhe kemi Ëngjet e Amerikës. A vazhdon tjetër akoma? La Sylfid është për më klasikët. Po, kemi dhe La Sylfid. Dhe unë shikoj tani mamin që vjen vërdall me një motor të vogël tek Art Turbina, atje se ka qenë në prova me sa duket. Dohet të theksoj gjithashtu se grupi heavy metal Crossbones prezantojnë albumin e tyre të ri The Awakening në sallën Black Box në 1 qershor, kështu që ata që janë tifozët e muzikës fort mund ta ndjekin këto, janë çuna shumë të mirë dhe urojmë atyre shumë sukses. Shumë mirë, pra kam mjaft aktivitete siç e pa, gjithsesi në bashkë me Luelën, her pas here në emisionin tonë dhe në edicionet e lajmit do t'je pasqyrojmë ato. Lula, faleminderit që ishe. Faleminderit juve. Faleminderit. Okej. Ky ishte informacioni nga çështjet e kulturës zonja Zotrin, por jo i vetmi, natyrisht që do të kthehemi edhe tek aktualiteti i çdo dite, politika, marrëdhëniet e gjitha këto. Që na sjell në bllokun e dytë informativ kolegu ynë Erion Dushi. Po, patjetër, por përpara se lidhemi me Erionin, kujtojmë edhe pyetjen e ditës që kemi hedhur në faqen tonë në Facebook, pra çfarë mendoni për përdorimin mediatik të fëmijëve shpeshherë që ndodh nga politikanët tanë, aq tepër tani, po, jemi në prag zgjedhjesh dhe është e vërtet. Pra, na thoni çfarë mendoni, do t'i lexojmë mbas pak natyrisht. Mirë, atëherë lidhemi sërish me Erionin për të fleshë të dytë informative, kemi atë po. Erioni, ja për ty. Faleminderit. Ambasadori i Bashkimit Evropian në vendin tonë Luigi Soreika i dorëzoi dje kryeministrit Rama progres raportin e Komisionit Evropiane, të njëjtin dokument do të dërgojë sot tek Monika Kryemadhe e Lulzim Basha, mirë por për kryedemokratin Basha është e sigurt që vota e vendeve anëtare për hapjen e negociatave me Shqipërinë do të jetë kundër e për këtë fajtor është Edi Rama. Idi dhe Edi Rama, partnerët tanë ndërkombëtarja kanë bërë të qartë atij, siç kanë informuar edhe kryetarin e opozitës,
se në gjendjen aktuale Këshilli Evropian i Qershorit do të votojë për mos hapjen e negociatave për Shqipërinë. Për Kosovën, Komisioni Evropian nuk rekomandoi heqjen e vizave, por dha vetëm porosi për heqjen e taksës ndaj mallrave serbe e vijimin e dialogut mes dy vendeve. Kosova dhe Serbia duhet të vazhdojnë dialogun, tha komisioneri Johannes Hahn. Kosova duhet heq tarifat për Serbinë dhe Bosnjën. Ajo duhet i përmbahet marrëveshjes së stabilizim asociimit. E pyetur për operacionin e së martës në veri të Kosovës, që përshkallzoi tensionet mes Prishtinës dhe Beogradit, shefja e politikës së jashtme të Bashkimit Evropian, Federica Mogherini, tha se ngjarja ritheksonte nevojën e rikthimit në tryezën e bisedimeve. Kryeministri Rama pohoi për gazetarët se pritet të ketë një letër të shtatë për kryedemokratin Basha, ndërsa në lidhje me ofrimin e presidentit të Republikës për shtyrjen e datës së zgjedhjeve nëse palët bien dakord, kryeministri u përgjigj shkurt në emër të shumicës qeverisëse. Partia Socialiste, shumica qeverisë, nuk ka asnjë pëlqim lidhur me asnjë diskutim për shtyrjen e datës zgjedhjeve. Banka e Shqipërisë kërkon sektorit bankar që të rrisë kreditimin për ekonominë, por njëkohësisht duke bërë kujdes nga kredite këqija. Por për bankat, rritja e huadhënies është në dorë të kërkesës. Megjithatë, ato shprehen të gatshme të financojnë çdo projekt nga individët dhe bizneset që krijon vlerë të shtuar në ekonomi. Prokurori speciali Robert Mueller shtoi më tepër dyshimet ndaj presidentit amerikan Donald Trump, ai tha se nëse do të ishte i sigurt se Trump nuk pengoi drejtësinë, do ta thoshte një gjë të tillë. Gjithashtu pohoi se ishte udhëzuar nga Departamenti i Drejtësisë që të mos akuzonte presidentin. Hetimi i tij u përmbyll me përfundimin se nuk ka pasur bashkëpunim mes Rusisë dhe ekipit të fushatës së Trump, megjithatë pranoi përpjekjet e Moskës për të ndërhyrë në zgjedhjet presidenciale të vitit 2016. Ishte gjithçka mbi informacionin. Nga unë Erion Dushi, ditën e mirë. Faleminderit Erion. Mirë, në rregull, tani vazhdojmë me të tjera informacione, duke qenë se jemi në këtë blok të dytë informativ. Për ata që sapo janë zgjuar, të mësojnë edhe një herë tjetër se si do të jetë moti për në Shqipëri pra për ditën e sotme, po pse edhe një informacion mbi rajonin. Në këtë lidhje me Tanjen do të informoheni, kështu që dëgjoni me kujdes. Mirëmëngjes. Po, në fakt, të flasim për tablon kontinentale, kemi një zhvendosje drejt lindjes të sistemit të vranësirave dhe të shirave, janë të fokusuar shijat kryesisht në Italinë qendrore dhe jugore, vijon Ballkani pjesa më e madhe të jetme, vranësira edhe me shija të përkohshëm në fakt, është sposuar drejt lindjes dhe verilindjes sistemi i vranësirave me rreshje të izoluara, me problematike paraqitet zonat lindore të Ballkanit, kryesisht Rumania, një pjesë e Moldavisë, por edhe perëndimi i Ukrainës, më pak rreshje kemi në zonat qendrore, ndërkohë kemi një sistem vranësirash i cili po i afrohet brigjeve perëndimore të Europës. Ka prekur aktualisht jugun e ishve britanik, shumë pak në brigjet, në ekstremin veri perëndimor të brigjeve të Europës, ndërsa pjesa tjetër e kontinentit paraqitet kryesisht e kthjellët. Përsa i përket vlerave termike, temperaturat do të rriten gjatë ditës së sotme, që në mëngjes, por më ndjeshme kjo gjatë orëve të mesditës, kjo në veri në zonat perëndimore dhe në veri të Europës ku prej disa ditësh kemi patur temperatura të ulëta, mbet në thuajse konstante temperaturat në zonat qendrore, por edhe në pellgun e mesdheut, aty ku vijon të jetë periferia e sistemit të vranësirave ende prezent, ndërkohë kemi rritje të temperaturave në jug perëndim, por edhe në ekstremin jug lindor, në territorin turk, të temperatura gjatë orëve të mesditës, ruhen maksimumet në rang kontinenti, nga 30 deri në 33 në jugun e Gadishullit Iberik, perëndimi i Portugalisë do të marrë vlera shumë të larta termike gjatë mesditës së sotme, po ashtu edhe në territorin turk vijojnë temperaturat të jenë të larta, jo vetëm në juglindje, por edhe në gjithë zonat lindore të kontinentit, pra ekstremi lindor i kontinentit evropian, priten maksimume deri në 35 apo 36 gradë Celsius. Shkurtimisht për territorin shqiptar, sot gjatë gjithë ditës Shqipëria mbetet me kthjellime të shpeshta dhe vranësira të herpashershme, më prezente vranësira do të jenë gjatë pjesës së dytë të ditës, kjo kryesisht në shtrihen lindore të territorit shqiptar, ku do të ketë edhe shira të përkohshëm. Mundësia për shira në zonat e ulëtërësisë, duke përfshirë dhe kryeqytetin Tiranë, është thuajse zero. Ndërkohë kemi deri në mbrëmje, pra nga mesdita deri në mbrëmje, zonat lindore mbeten me shirafat shkurtër dhe të herpashershëm në fakt. Përsa pjesa tjetër e Shqipërisë do të vijojë kryesisht me kthjellime. Vranësira do të jenë më pak prezente në zonat bregdetare. Përsa i përket temperaturave, nuk ka patur
ndryshime të ndjeshme të temperaturës gjatë orëve të mëngjesit, po ashtu dhe mesdita mëngjesit do të kemi thjellime shumë më të shpeshta se sa një ditë më parë. Nuk presim ndonjë rritje shumë të madhe të vlerave termike në mesditë, pritet që maksimumi të luhatet rreth vlerës 25 gradë Celsius, kjo në gjithë ulëtërsiren perëndimore. Kryesisht vlerat më të larta të temperaturave priten në juperëndim, pra duke filluar që nga Fieri, një pjesë nga Fieri deri poshtë afër Saranës, pra gjithë pjesa juperëndimore, e cila është dhe më e favorizuar gjatë ditës së sotme nga kushtet e motit. Ky është informacioni për kontinentin, për rajonin në detaj, ku është fokusuar dhe po themi në veri të Ballkanit, pjesa më e madhe e aktivitetit atmosferik, por edhe përmbledhje e shkurtër dhe rifreskim informacion për territorin shqiptar për ditën e sotme. Faleminderit Tanja. Informacioni i vlefshëm natyrisht sa herë që lidhemi bashkë, ndërkohë eci më tej është ora 7:50 edhe një vështrim të shpejtë mbi trafikun në Tiranë, besoj do të ketë filluar lëvizja tani më, sepse është orë kur të tërë drejtohen. Ne gati të vësh bastet informuar, ajo bastë kodi. Normale, kur ka trafik në Tiranë. Shumë mirë, e shikojmë zonë zotrinj rruga Gani Toptani e Ysberishtit, e cila vjen drejt rrugës Kavajës, do ishte diçka që donim të thoshim që mund ta shmangni sot mëngjes, është ju që e keni rrugën andej, pra është me vërtet kalimi vështirë. Kombinati në të dyja krahat e saj ka vështirësi sot mëngjes, megjithatë nëse shikojmë pak të gjelbër do të thotë se edhe lëvizja ekziston, pra nuk është e kalcifikuar në trafik. Todor Keko ka vonesa të gjata në semaforin e saj qendror, është në mes të këtij segmenti midis dy rrethrotullimeve. Shohim pra që do të keni pritje sidomos në drejtimin për të dalë nga Tirana. Shohim hyrja në Tiranë ka vështirësitë e zakonshme drejt rrethrotullimit të Shqiponjës sot në mëngjes. Gjithashtu kjo ndikon rrugën Dritan Hoxha, e cila në të dy drejtimet e saj, por sidomos edhe në dalje ka pritje të gjata në semaforët e saj. Rruga Lord Byron, zonë zotrinj që lidh këtë zonë me Spitalin Ushtarak, gjithashtu ka pritje sidomos dalja. Nëse do të përpiqeni të dilni në rrugën Dritan Hoxha përmes Lord Byronit, do të prisni atje për një kohë të gjatë. Gjithashtu e vonuar do të jetë rruga Don Bosco, sepse edhe ajo rëndohet pra në një dalje të vështirë në Unaz. Shohim, nëse zgjerojmë pak hartën, shikojmë rrethrotullimin e Shqiponjës, kryqëzimet e 21 dhjetorit dhe të bllokut Vasil Shanto, gjithashtu kanë ato vonesat e tyre të përditshme në këto momente. Rruga e Kavajës shihet okej, përgjithsisht, përveç se pastaj daljes në fund fare tek sheshi Skënderbej, pra është vonesa e semaforit të fundit atje pranë Bankës së Shqipërisë që do t'i vonoj. Unaza e sipërme dallohet mirë, është me të kuqe pra për shumicën e saj, që do të thotë se është e rënduar. Shohim rruga Ferit Xhaiko, veçanërisht pra zona ku jeni midis tregut industrial dhe stacionit të trenit, zonë zotrin, pra semafori që ndodhet në kryqëzimin me rrugën Siri Kodra është i ngjeshur atje në Unazë dhe do të ketë vonesa. Rruga e Dibrës, e dallojmë tani, është e ngarkuar gjithashtu në zbritje që nga zona e Selvis deri tek Nëntkaçet, pritja do të jetë shumë e gjatë, kjo ndikon dhe rrugën e barikadave, po ta shikoni rruga e barikadave është e tëra në portokalli në të dyja drejtimet e saj, pra drejt Unazës, gjithashtu e rënduar. Shikojmë se rruga e Dibrës lart tek qendra spitalore universitare Nën Tereza ka vonesa, rruga Kongresi Manastirit, rruga Xhenfizo Keko dhe rruga Bardyl gjithashtu ngarkohen në kryqëzimet e tyre në këto momente, dhe Unaza e poshtme mund ta dalloni është e ngarkuar dhe është praktikisht një pritje midis Bryllit dhe semaforit tek rruga Elbasanit, pra i gjithë segmenti në këtë anë të lumit Lana paraqitet me të kuqe dhe shumë i rënduar. Ndërkohë, shikojmë rrugën e Elbasanit, e cila gjithashtu ka rëndesat e saj të zakonshme këtë mëngjes, dhe bulevardin Dëshmorët e Kombit tek piramida dhe kryqëzimin e saj me Unazën, që gjithashtu shihet i rënduar, zonë zotrin, dhe rruga Abdyl Frashëri këtu pra pranë presidencës, semafori tek presidenca është me trafik. Shumë trafik në mëngjes, si çdo mëngjes, por jo ndryshe nga një mëngjes tipik Tiranës, kështu që ju jeni mësuar, jeni të rritur tani dhe mund ta përballoni. E vërtet, po. Mirë, gjithsesi, kalojmë sërish në studion e lajmeve për të marrë bllokun e dytë të informacioneve sportive. Është Kristi, i cili na informon në këtë mëngjes. Kristi, linja për ty. Chelsea është kampionja më e re Europa League. Blut ishin të jashtëzakonshëm në finalen tërësisht londineze, duke mposhtur në shifrat e thella 4-1 rivalet e Arsenal, e duke djegur njëkohësisht shansin e këtyre të fundit për të arritur një vend në Champions. Skuadra e trajnerit Maurizio Sarri kaloi e para në avantazh me anë të sulmuesit Giroud për të filluar më tej rezultatin me anë të Pedros dhe Hazard me penalti. Topçinjt provuan të rihapin takimin me një super gol të Iwobit, por vetëm kaq pasi Chelsea shënoi edhe golin e 4 sërish me Hazard duke vulosur triumfin. Blut e Londrës fituan kështu për herë të parë një titull të Europa League.
Finalja e mbrëmshme ishte ndeshja e fundit për yllin e Chelsea. Eden Hazard në përfundim të ndeshjes sulmuesi belgu shpreh se takimi ndaj Arsenal mund të konsiderohet një lajm të mirë mes tij dhe bluve të Londrës. Si çdo kush, edhe unë po pres të njihem me të ardhmen. Mendoj se është një lajm të mirë, por në futboll asnjëherë nuk i dihet. Ëndra ime ishte të luaja në kampionatin anglez dhe bëra këtë me një nga klubet më të mëdha në botë për 7 vite. Kanë qenë fjalët më të fundit të Hazard që pritet të bëhet pjesë e Realit të Madridit në merkaton verore. My dream was to play in Premier League. I did this for 7 years in one in the Me fitoren e trofeut prestigjos, strategu i bluve të Londrës Maurizio Sarri i ka hapur rrugën transferimit të tij tek kampionët e Juventus. Është koha të festojmë, më pas do të kem një takim me presidentin Abramovic. Unë e dua Napolin dhe vitin e kaluar zgjodha një shtet tjetër vetëm për të mos kaluar në një tjetër klub italian. Tifozët napoletan kanë gjithmonë respektin tim, por profesioni mund të sjellë rrugë të ndryshme. Kështu është shprehur Maurizio Sarri, duke dhënë sinjale të qarta se shumë pranë firmës me zonjën e vjetër. Ndërkohë do të shohim një tjetër zhvillim sa i përket arenës ndërkombëtare, 2 shqiptar në orbitën e klubeve gjigante italiane. Inter ka bërë ofertë zyrtare tek Napoli me synim që të nisin negociatat për blerjen e El Seid Hysaj, ndërsa iglitare është në krye të listës së Milanit për postin e drejtorit teknik pas largimit të Leonardos. Shqiptarët janë në mod do futbollin italian, prej vitesh protagonist në Serie A, ashtu edhe një kategori më poshtë, por së fundmi në listën e dëshirave të klubeve më të mëdha për te Adriatikut. El Seid Hysaj është emri më i nxehtë i merkatos. Sipas gjasave, ylli kuqezi do të largohet nga Napoli pas marrëdhënies së vështirë me Ancelotin. Interesi për mbrojtësin është i madh nga Italia, Anglia dhe Spanja, me Interin që duket në avantazh. Zikaltrit janë në kërkim të një lojtari për krahun e djathtë. Administratori i Interit Beppe Marotta ka piketuar Hysajn si alternativën e parë, e madje sipas mediave italiane, klubi ka bërë ofertë zyrtare te Napoli për të nisur negociatat. Kjo lidhet edhe me faktin se gara është e fortë, pasi për Hysajn interesohen edhe Chelsea, Arsenali në Angli, me lojtarin që është vëzhguar edhe nga Atletico e Madridit në Spanjë. Çmimi për mbrojtësin shqiptar është 25 milion euro, shifre përballueshme për klubet e interesuara. Një tjetër shqiptar për të cilin po flitet shumë në Milano është edhe iglitare. Drejtori sportiv i Lazios, i cili është vlerësuar disa herë në vitet e fundit si më i miri në këtë rol drejtues në kampionatin italian, është objektivi i Milanit. Pas largimit të trajnerit Gattuso dhe drejtorit teknik Leonardo, ish kapiteni i Shqipërisë është i pari në listën e kandidatëve të klubit kuqezi. Shefi ekzekutiv i Milanit, Ivan Gazidis, e pëlqen për faktin se Tare ka konfirmuar aftësitë për të evidentuar lojtar të rinj, duke i shitur më pas me çmim mjaft të lartë, por edhe sepse 45 vjeçari do të vazhdonte bashkëpunimin mjaft të mirë me Simone Inzaghin, kandidatin potencial për stolin e djallit. Mirë, ishte gjithçka sa i përket sportit edhe për ditën e sotme. Dakor, në rregull, ishte gjithçka. Faleminderit Krist. Tani do të shkëputemi për pak dhe më pas do të flasim për atë që ka qenë kryefjala e ditës. Po ne vërtet nuk shkëputemi asnjëherë, vetëm ndërprerje. Shumë pak. Folëm dje, u fol ka gjatë dje për vendimin e Komisionit Evropian, u komentua gjatë, u interpretua si majtas e djatha sipas mënyrës së saj. Akoma nuk është interpretuar siç duhet, ftohtë dhe me paanësi. Kjo është çfarë do ndodhi këtu në studio pas pak. Sepse është një gazetar i cili mund të ketë vërtet një gjykim të ftohtë, siç po themi edhe ne, sepse është gazetari holandez Vincent Triest, i cili me siguri do të ketë një gjykim mbase pak më të paanshëm se shumë të tjerë. Dhe të shikojmë se si mund ta komentojmë pra pikërisht atë çka ndodhi dje, nëse mund të quhet një vërtet një progres, një arritje për Shqipërinë. Këto dhe të tjera mbas pak në emisionin tonë.
Komisioni Evropian zënë zotëri e dha edhe dje rekomandimin e tij pozitiv për hapjen e negociatave me Shqipërinë, rrugën e saj drejt integrimit të Bashkimit Evropian. Është shumë shfolur për këtë, siç po thoshim, në mediat, por edhe në politik. Ne sot do të flasim me gazetarin dhe kolegun ton Vincent Triest, i cili do të na opinionet e tij mbi se si e shikon po themi këtë rekomandim pozitiv këtë vit, e se ç'mund të ndodhë më vonë pastaj me hallkat e tjera të këtij procesi në Këshillin Evropian e gjithashtu në Parlament. Vincent, mirëmëngjes, mirë se ke ardhur. Mirëmëngjes, Vincent. Atëherë, si mund ta nisim nga fillimi? Ishte diçka që pritej, ishte diçka që të befasoi, apo ishte gjithçka brenda një lloj strategjie që tani më ka nisur apo jo? Si mund ta komentojmë? Unë besoj që ka 2 vite që është shumë e qartë që Parlamenti Evropian si dhe Komisioni Evropian kanë thonë për të hapur negociatat me Shqipërinë. Por qytetarët që na ndjekin, se ndonjëherë është shumë konfuz këtë terma, Këshilli, Parlamenti, Komisioni. Unë që kam studiuar administratën publike për Bashkimin Evropian, mund të shpjegoj shumë kollaj. Mundesh të lutem? Mirë do ishte, sepse edhe mes gazetarëve nganjëherë ka... Tani, Komisioni do të thonë si qeverisja e vendit është për Bashkimin Evropian. Kemi parlamenti si parlamenti mirëfillt. Dhe këto kuptojnë Komisioni është qeverisja, parlamenti është parlamenti, Këshilli janë shtet anëtare që vinë aty, tani 28, ma nuk e di kur të bëhen 27, se sigurisht Britania do të dalë nga Bashkimi Evropian, por tashmë janë 28 vende, edhe ato duhet të miratojnë në vendimarrje të tilla, duhet të miratojnë të gjitha ky hap për Shqipërinë. Për disa gjëra më pak të rëndësishme ka shumicat e tjera, por në këtë rast gjithë shtetet anëtare duhet të votojnë në favor për Shqipërinë për të hapur negociata. Kështu që kjo është një tango me 28 vet. Kam përshtypjen dhe është pak e vështirë të bësh tango me 2 vet mezi, po me 28 vet është e vështirë. Pra, këtu ka qenë edhe pengesa, po themi vitin e kaluar dhe vitin para këtij, sepse deri këtu ne kishim arritur tani më, kështu që në një farë mënyrë jemi në një përsëritje në herën e tretë apo jo? Po, sepse domethënë 2 tangot e parë e kemi fituar. Tani jemi ke tango e fundit, me 28 veta është goxha e vështirë. Edhe, domethënë, vendet që pritet nuk janë shprehur akoma. Është Hollanda, është Gjermania, nuk ishte akoma një qendrim zyrtar, pavarësisht se ministri i jashtëm ishte shumë në favor, edhe besoj që kjo është pozitive për Shqipërinë. Franca është pak si e vështirë, por domethënë mbetet për të parë, pasi këtu në Shqipëri kemi bërë lajme që e kemi arritur, ja kemi dalë, por vendimarrja vërtet do jetë që do bëhet në Këshill, sepse Parlamenti si dhe Komisioni Evropian pritej që ato do mbështesin. Zgjedhjet e fundit në Parlamentin Evropian, sa do të ndikojnë? E ka vërtet vëmendjen tani Evropa që të merret me këtë në dëshirë të shqiptarëve dhe të Maqedonisë së Veriut natyrisht, po që do të arrijmë ata fatin e qershorit, apo mendon se do të shtyhet për më tej? Po atë se di, se varet pastaj prap nga Këshilli, por besoj që edhe shtetantarët do e ndjejnë deri diku presionin e partive populiste, si me thonë. Kemi patur Salvini, që doli partia Forca e Parë, kemi patur partinë e Marine Le Pen në Francë, kemi patur edhe forca për shembull në Angli, the Brexit Party, Nigel Farage, kemi patur në Hollandë Forum for Democracy në Thierry Baudet, një parti e re që është krijuar edhe u bë zgjedhjet lokale, si me thonë, ose të Senatit doli Forca e Parë, tani doli Forca e Tretë. Domethënë populizmi në Europë është në rritje. Është në rritje, edhe kjo sigurisht do përkthehet në një farë rezultati. A do ta përmirësë ajo integrimin e mundshme të Shqipërisë, atë mbetet për të parë, pasi do të mlivet Këshilli edhe ne të gjithë këtu në Shqipëri, po edhe gazetarët në Hollandë ose në Francë dhe në vendet e tjera, nuk mund të shohim ne në për kokë të qeveritarë. Pra, për ata që në ndjekin dhe që kanë nevojë ta kuptojnë këtë, burokracia, po themi, e Brukselit, e Bashkimit Evropian, e jep dritën njëshile për Shqipërinë, tash 3 vjet, edhe parlamenti atje do të votoj
përgjithsisht pro Shqipërisë me shumicë votash. Megjithatë është Këshilli Evropian, pra përfaqësuesit e 28 shtete anëtare, të cilët duhet vendosin dhe 3 janë skeptikët kryesor, ndër të tjerë që janë në këtë rast Franca, Gjermania dhe Holanda. Meqë jemi në fund tek Holanda, nga edhe të kemi dhe ty këtu në studio, një delegacion holandez ishte para pak kohësh në Shqipëri. Ata nuk pritën dhënien e rekomandimit nga Komisioni Evropian, por e dhanë raportin e tyre dhe 2 apo 3 ditë më parë, i cili kishte gjëra edhe pozitive për Shqipërinë, vlerësonte progresin e bërë në rrugë ndryshe, por kishte edhe kritika dhe gjëra që duhen bërë më mirë. Si mund ta sqarojmë për publikun rëndësinë e këtij delegacioni dhe raporti holandez ndërkohë? Tani pa ofenduar parlamentarët tonë të nderuar nga Holanda, fakti që erdhën vetëm 2 veta, mu deri diku më habiti pak, sepse unë prita që një vend që pritet të hapi negociata me Bashkimin Evropian, do prisja që do vitë një komision më i madh, aq më tepër që t'i bashkohen edhe partitë pro-europiane këtij delegacioni. Për shembull kemi partinë DSS, është një parti që gjithmonë ka votuar në favor të hapjes së negociatave me Shqipërinë, madje edhe po të jetë Shqipëria gati, kanë thonë që të hyjë në Bashkimin Evropian. Por edhe kjo parti nuk i bashkoi delegacionit të madh, nuk mund ta quaj delegacionit e vogël të Hollandës që erdhi këtu për të bërë raportin e saj. Fakti që kjo u publikua një ose 2 ditë para progres raportit, mendoj që kjo është edhe deri diku një hile e vogël holandeze, pasi duke publikuar ato, edhe duke thonë që ne do presim progres raportin, nuk kanë pasur nevojën për të reaguar për progres raportin, pasi pra ne mbaruam punën i dolën përpara. Po sepse edhe në Hollandë është deri diku besoj edhe një hap sensitive, se po të dilshin ato të thonin ne jemi në favor të hapjes së negociatave me Shqipërinë. Atëherë do të dilte që këto deputet po e mbështesin atë, edhe kjo do t'i japte deri diku besoj edhe municion partit euroskeptike për të thënë shive këto janë ato njerëz që duan të zgjerojnë Bashkimin Evropian me vende që si janë gati edhe kanë deri diku disa probleme që duhet i zgjidhin një herë para se të Zoti Basha, lexuam sot në shtyp, por edhe e pam dhe dje në kronikat e lajmeve, deklaroi që unë dhe Rama e dim që negociatat nuk do të hapen në qershor. Si do ta interpretojmë këtë deklaratë të tij? Tani të fillojmë të marrim ne çdo herë me opinionet e Zotit Basha. Po flasim për kryetarin e opozitës, Vincent, kështu që Jo, e kuptoj shumë mirë, po e kuptoj unë do t'i qëndroj shumë larg politikës, qoftë nga kryeministri, qoftë nga lideri i opozitës. Unë besoj që ka një shans, por është i vështirë. Besoj sigurisht për Franca dhe Holanda, besoj është e vështirë, pashtë edhe Belgjika, qeverisja e Belgjikës mund përbëhet një problematik. Gjermania deri diku besoj shanset janë e qik më të mira, po mbetet për të parë. O Vincent, nëse mund të abstrahojmë pak të, por në qoftë se Franca dhe Gjermania vendosin për po. Po themi, mundet Holanda të jetë ajo që ngul këmbë dhe vë në këtë mënyrë veton, po themi për jo, apo do të ishte ky pastaj një tërheqje graviteti që thoshte, okay, go with the flow, dhe bashkohemi dhe ne. Ajo sigurisht mundet, sepse edhe një vend shumë më pa i rëndësishëm, për shembull Çipra, thotë teknikisht, po. Teknikisht mund ta bllokojë, është një vend shumë i vogël, por më duket ka vetëm 4 eurodeputet, sepse edhe eurodeputetët varet nga numri i popullatës, po edhe një shtet i tillë mund të bllokojë hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian. Aq më tepër që Holanda është një nga vendet themeluese natyrisht në Bashkimin Evropian, edhe një nga ekonomitë të mëdha në Bashkimin Evropian. Pra ka rëndësinë e vet, ka peshën e vet, por normalisht nuk kemi një ekonomi aq të madhe se sa Gjermania ose Franca. Pra mund të ndihet kjo tërheqje ekonomike, po themi, dhe këta antarët e mëdhenj të bllokut që tani është edhe çik në kulturën holandeze gjithmonë për të arritur kompromisi. Unë di që ambasadori i Bashkimit Evropian e ka thonë këtu që në Shqipëri nuk funksionon kultura e kompromisit. Ndoshta deri diku edhe në Itali është pak si e vështirë, por në Hollandë jemi mësuar shumë që të krijohen kompromise. Domethënë historikisht gjithmonë janë krijuar kompromise. Pra besoj që
edhe në këto raste mund të arrihet një kompromis, sepse qeveria mund vendosi që në këtë hap mund thot po për Shqipërinë, por besoj që kjo do përkthehet pastaj në kushte më të vështira, do kërkon rezultate më strikte. Pra edhe po të thot po, unë besoj që nuk është aq e rëndësishme po të parë vetëm po, sepse hapi në negociatave unë e shikoj më shumë si një hap simbolike, si me thonë, që Shqipëria po i afrohet Bashkimit Evropian, po ne e dimë për shembull Kroacia ka zgjatur 12 vite për të hyrë në Bashkimin Evropian, për të arritur nivelin e kërkuar nga vendet e Bashkimit Evropian. Që më tepër tani me fitoren e partive populliste, edhe deri diku edhe një lodhje të zgjerimit, si me thonë, pasi ne po shohim që vendet e zhvilluara po dalin nga Bashkimi Evropian, për shembull si Britania e Madhe, edhe tashmë Bashkimi Evropian po pasurohet me vendet e Europës së Lindjes që në Europën Perëndimore shikohen si vende më problematike. Pra ti nuk është se je shumë entuziast për qeshorin, me sa po kuptoj? Nuk jam super entuziast, unë do jem super entuziast nëse Shqipëria do hyjë në Bashkimin Evropian, po besoj që do presim ka akoma për edhe një dekadë minimumit me gjithë këtë proces. Megjithatë, e fundit që kemi për ty edhe ishte kjo. Krahasuar se ti e ndjek këtë situatë prej disa vjetësh, krahasuar me vjet në qershor. Jemi pak më pranë, jemi në të njëjtin nivel, pak më poshtë, aty si e gjykon? Unë mendoj që jemi më afër, pasi gjërat janë përmirësuar, kemi për shembull vettingu që ka ecur, ka akoma shumë për të bërë, por unë besoj që përtej situatës politike apo të shohim përtej vijat politike, gjithmonë ka një përmirësim, qoftë nëse është janë socialistët ose demokratët ose LSI-ja apo kudo qoftë edhe bindjet demokratike të ishte në qeverisje, unë besoj automatikisht ka një përmirësim pasi Bashkimi Evropian, ndërkombëtarët e tjerë po japin po investojnë në Shqipërinë edhe do vendi do eci përpara. Tani është e rëndësishme që klasa politike të mbështesë sa më shumë reformat të ndryshme. Për shembull në reformën për drejtësi kjo ka funksionuar që tepërmi, vetëm për të parë në fushat e tjera, progres raporti është një mjet i rëndësishëm për të parë progresin e Shqipërisë, por besoj që edhe shtetet anëtare vetë kanë mekanizmet e tyre për të parë nëse janë të kënaqur me rezultatet e Shqipërisë në luftën për shembull kundër krimit të organizuar, korrupsioni edhe çështjet e tjera. Shkëlqyshëm. Mirë pra, kjo do të ishte si do ta përmbledhim edhe pse një aksion opozitar dhe një krizë politike tani më po themi e ndjeshme këtu tek ne, ky vit ndoshta pak më pozitiv, po themi për çeljen e negociatave se një vit më parë. Vincent Triest, shumë faleminderit për kohën. Faleminderit Vincent. Nisem përshkruan së shpejti diçka për The Guardian, do duam që të kemi këtu në studio kur ai artikull të dalë dhe të uroj punë të mbarë me këtë. Faleminderit. Faleminderit Vincent. Dakor, ecim më tej, shkëputemi dhe më pas do të jemi me një tjetër temë interesante, do të flasim, kemi folur shpesh pak në emisionin ton për autostradën Tiranë-Durrës, për dhënien e saj me koncesion, pra për pagesat e tjera si këto gjëra që duhet të thonë prekin drejt për drejt xhepat e shqiptarëve. Kaching është tingulli që bëhet po. Por do të jetë Vjol Didana, eksperti i tregje financiare, i cili bën një analizë tepër të hollësishme, pra se sa vërtet do të na kushtoj pikërisht kjo iniciativë e qeverisë, e cila prit të fillojë ndoshta jo tani shpejt gjithsesi, por që na bën të reflektojmë apo jo, Rikthehemi mbas pak.
Ja ku jemi sërish zonë zotrin këtu në Dita Jonë, tani për të folur pak për parat, për të folur pak për sa do të na kushtoj rruga Tiranë-Durrës kur kjo të bëhet me pagesë, gjithashtu sa do kushtoj bizneseve në atë aks të rëndësishëm industrial të vendit, kur klientët e tyre do duhet paguajnë edhe tek porta para se të shkojnë për blerë diçka pastaj më vonë tek dyqanxhiu, le të themi. Joldi Dana është ekspert i ekonomisë, pedagog gjithashtu, ai është sot këtu me ne, pas një shkrimi që ne lexuam në mediat, ku ti flisje eksaktësisht për këtë temë, menduam se do të ishte mirë ta bisedonim pak. Mirëmëngjes Joldi. Të bëj një analizë tepër të dajuar si ekonomist që je, natyrisht me shifra dhe gjithçka që kjo gjë mund të sjellë, çfarë të tërhoqë më tepër vëmendjen? Pse vajte në këtë analizë të thelluar? Po sepse unë perceptova që një pjesë e mirë e vendimeve që merret nuk kam parë se bëhet vërtet ndonjë analizë financiare për pasojat që do të ketë çdo lloj vendimi, sidomos kur merret vendimet makroekonomike të cilat shkojnë drejt për drejt mbi kurrizin e qytetarëve. Ti po thua që shteti ja fut kot me vendimet e saj ekonomike? Jo, nuk do të thosha eksaktësisht këtë, por ndoshta por ndoshta nuk është aq shumë e thelluar analiza që bëjnë. Ndoshta favorizohen disa lëvizje klienteliste, do t'i quaja. Është ajo PPP-ja e famshme e pakërkuar që shpeshherë vendin tonë, sidomos këto vitet e fundit, e ka penalizuar dhe e ka rritur gjithmonë më shumë riskun fiskal. Dhe pikërisht ishte kjo arsyeja që kërkova të bëja një analizë dhe thjesht unë bazova në numrat që Instat, një institut shtetëror i njohur, jepte mbi të gjitha mbi sipërmarrjet që ekzistojnë në rrugën Tiranë-Durrës, mbi popullsinë që ka Tirana dhe sa përqind e tyre mund ta përdornin këtë rrugë dhe mbi impaktin që kanë sipërmarrjet shqiptare, sidomos në ekonominë e vendit, vetëm thjesht nga një indikator nga rroga mesatare e punonjësve. Okej. Tani impakti që ne do të imagjinonim për zgjerimin e një rruge do të ishte pozitiv. Prandaj ne hym punës dhe shpenzojmë, ta bëjmë nga me 2 korsi në 4 etj. Që impakti të jetë pozitiv, njerëzit shkojnë më shpejt dhe të kurset kohë. Ti thua kjo s'është eksaktësisht kaq kollaj sipas llogaritjeve? Absolutisht jo, sepse rrugët alternative që ne kemi kanë një diferencë kilometrash, që do të thotë nga një x kilometri që ka rruga aktuale, rrugë dytësore kanë 7 kilometra më shumë. Po 7 kilometra më shumë, nëse ne i përkthejmë në shifra, do të thotë që kemi një amortizim të makinës, vetëm amortizimi i makinës, sikur ta bëjmë 1 euro për kilometri, bie 7 euro për këto 7 kilometra më shumë, që i bie rreth 900 lekë. Nuk është gjë e vogël, duke pasur parasysh situatën ekonomike të vendit dhe ndikimi që ka kjo shifër tek. Ajo është one way, se ka ishte kthimi pastaj. Pikërisht, 14 vetëm thjesht një anë, domethënë i bie të dy anët jetë 14 euro për distancë që. Pra, nëse dikush do të zgjidhte të mos merrte Tiranë-Durrës me pagesë, por t'i binte nga rruga e gjatë pa pagesë, do të bënte 7 kilometra vajtje më shumë çdo mëngjes dhe 7 kilometra kthim më shumë çdo mas. Plus edhe koha. Mos të harrojmë se ne shpeshherë harrojmë që të monetizojmë kohën. Koha që përshkojnë rruga dytësore është shumë herë më e madhe, pothuajse dyfishi në disa momente, duke qenë se ato rrugë dytësore janë të amortizuara. Është më e madhe se ç'mund të bëhet tani Tiranë-Durrës, si do të thotë. Edhe kjo do të përkthyer në shifra, se është një kohë e humbur që i hiqet mundësisë së punës ose të biznesit. Nëse Vjol do t'i bënim një analizë, sepse flasim për autostradën Tiranë-Durrës dhe të tërë e dim që bizneset kryesore në vend janë të pozicionuara pikërisht në anë të kësaj autostrade apo jo. Çfarë do të cilë kjo nëse nesër do të zgjerohet kjo autostradë? Ndoshta mjaft bizneseve do të duhet t'i lënë vendin autostradës, ose edhe tjetra, ka shumë biznese të cilat këtë rrugë do ta bëjnë 2-3 herë në ditë, sepse do furnizohen, do çojnë mallra apo do tregtojnë mallrat e tyre dhe të duhet të bëjnë këtë pagesë, po themi minimalisht 2 herë në ditë? Absolutisht. Sipas të dhënave të Instat, në gjithë Shqipërinë në rang kombëtar janë 174.116 mos të gaboj sipërmarrje totale, ku 28% e këtyre ndodhen vetëm në autostradën Tiranë-Durrës, që do të thotë janë rreth 50.000, 48.000 ca biznese që janë në të dy anët e autostradës. 28% i biznesit vendas. 28% i gjithë biznesit në Shqipëri ndodhet në rrugën Tiranë-Durrës. Absolutisht, që i bie rreth 48.700 mos të gaboj sipërmarrje. Po imagjinoni, nga këto 48.000 sipërmarrje, minimalisht një sipërmarrje 2 makina duhet i ketë makina pune, që janë të detyruara, ndoshta nuk e bëjnë të gjithë rrugën Tiranë-Durrës, po një pjesë të saj do ta bëjnë. Dhe
për çdo lloj atje nuk matet sa kilometrat i bën, por taksa është fikse. Tiranë-Durrës 2 euro. Se hy në Vorë, edhe del në Maminas apo se hy në Vorë, del në Durrës, nuk ka rëndësi fare sepse taksa është fikse. A kështu është imagjinuar, nuk do ketë simbas kilometrit të bërë? Jo, do jetë 2 euro për të përshkuar në një drejtim dhe 2 euro në drejtim. Sepse ka metoda të cilat unë i kam bërë për 10 vjet, ku ti paguan për aq sa e përdor, atë nuk është aq e vështirë, sepse ky çmimi fiks është që ti është mbi kërkesë mbi qytetarin, sepse mund të marrësh një bilet Joldi, kur ti hyn, po themi tek rreth rrotullimit i Shqiponjës, dhe me bazë të kësaj bilete, nëse ti del në qafë Kashar, do të paguash më pak se sa nëse del në plazh Durrës. Absolutisht. Sepse gjysma e rrugës. Ashtu si çdo në të gjitha vendet e Bashkimit Evropian. Ku ti hyn në autostradë, merr atë biletën e famshme. Ajo tregon ku ke hyrë dhe tregon distancën. Tregon sa ke përshkuar. Dhe do të thotë, nuk e paguan gjithë rrugën, që mund të jetë, ku ta di unë, gjithë Italia mund ta ketë 100 euro rrugën, por ti mund të paguash edhe vetëm 3 euro për atë rrugë. Ose dhe më pak se kaq. Kurse ne nuk e kemi, duke qenë se rruga, distanca është kaq e shkurtër. Pra kjo nuk do bëhet, kjo do jetë një tarifë fikse. Eksakt. Kjo është sikur të shkosh të paguash kafen dhe kur mos marrësh atë reston. Vetëm paguan një 20.000 lekë dhe pavarësisht sa ke konsumuar. Nuk ka rëndësi. Rëndësi ka që ti ta vendosësh, nuk ka rëndësi se ti bën 500 metra apo 1 kilometër, rëndësi ka që ti të hysh, të paguash dhe të dalësh ku të duash, nuk ka asnjë problem. Por ama, në qoftë se ne vërtet do ta shikojmë në anën e bizneseve, që tham një biznes mund të ketë minimalisht 2 makina, imagjinoni një makinë 4 euro në ditë, 8 euro për biznesin, që në qoftë se ne do t'i shumëzojmë me 20 ditë pune të azëm, do jetë 208 euro në muaj. Po 208 euro në muaj është rroga minimale që mund të ketë një i punësuar. Pra, një biznes do ketë edhe një barë fiskale tjetër që gjëja më e keqe që mund të bëj, çfarë do bëj? Do shkurtoj vendin e punës. Por imagjinoni sikur çdo biznes të shkurtoj nga një punonjës, do kemi 48.000 vende pune të humbura. Pra do kemi një papunësi të rritur. Unë po imagjinoj këtë gjë tjetër, që nëse unë do doja të shkoja të blija diçka në një nga këto biznese në rrugën Tiranë-Durrës, por më duhet ndërkohë edhe të paguaj 2 euro vetëm për të vajtur tek dyqani, mund të zgjedh ta blej këtë në një dyqan tjetër, ku ecin këmbë apo në një drejtim tjetër. Dhe në këtë mënyrë penalizoj edhe xhiron, po themi të atyre që janë në autostradë. Në mënyrë indirekte edhe kjo do të ndodhi, sepse nuk ka interes asnjë qytetar, nuk e ka mundësinë që thjesht për të marrë ku ta di unë, po marrim një shembull Megatek, të shkoj të blej diçka, duhet të paguaj autostradën, thjesht edhe për një që vlera e asaj gjëje që do blej, edhe në kthim. Që vlera e asaj gjëje që mund të blej mund të jetë vetëm 300 lekë të vjetra, ndërkohë ai do duhet të shpenzoj 550-600 lekë. Jo, po mendoja po ato palmat e famshme që janë në buz rrugës autostradës. Ato pemët. Ato bën pisha. Ato ku diun investimet e mëdha, ku do shkojnë? Hetim ndërkohë gazetares mbi vlerën e këtyre pishave, e cila ka dalë tepër e lartë, llogaritet të paktën sipas reporter.al, diku midis 5.500 dhe 6.500 eurove për pish, ndërkohë që në çmim të tregut pisha kushton rreth 700 deri në 1.000 euro copa, kështu që kjo është çështje që po hetohet sipas birit nga prokuroria ndërkohë, sepse këto pisha u mbollën vetëm disa muaj para se të dilte te kjo, pra si bëhet kjo? Imagjino se flasim për çështjet e shtëpisë, ëh? Shtëpia jon, ku ti e rregullon shtëpinë, pastaj menjëherë pasi e rregullon, e shkatron ndonjëherë për ta zgjeruar, s'ka sens. Nuk ka sens dhe dyshimet janë gjëja e parë që të vinë në mendje është pikërisht dyshimi, ndoshta është bërë për një arsye që nëse ne do ta themi në gjuhën popullore vjedhje, korruptive ose korruptive, që do thotë po kërkohet në çdo lloj mënyre që të rritet sa më shumë kjo peshë, ndoshta nuk është se e bëjnë për të rritur peshën e fiskale të qytetarëve, por ndoshta për pasurimin e xhepave të personave të interesuar. Është absurd, është e papranueshme një gjë e tillë. Aq më keq që ne patëm edhe Këshilli Evropian i cili nxori një vendim për Shqipërinë ku në tërësi e shikonte gjëja ekonominë pozitive, por ama kishte kritika shumë të forta për sa i përket PPP-ve dhe këtij partneriteti dhe korrupsionin për sa i përket tenderave. Që do të thotë, në moment që ndodh hapet një tender absolutisht i panevojshëm, absolutisht i pastudiuar për impaktin që do ketë mbi ekonominë dhe nëse është i nevojshëm apo jo. Por ama duke qenë se është i pakërkuar, këtu në mënyrë automatike ulet edhe konkurenca në pjesëmarrje. Sepse askush s'e ka mendjen asaj. Askush nuk e ka në mendje. Unë që jam një biznes i fuqishëm, kam akses, shkoj te kryeministria ose te ministria përkatëse dhe i kërkoj të bëj këtë gjë, të kem me koncesion në rrugën Tiranë-Durrës apo ku ta di një rrugë tjetër apo të mbjell palmat në rrugën e Vorrës. Dhe normalisht atje pastaj janë konjunktura të ndryshme që dihet shumë mirë si funksionon.
Temi realist, korrupsioni ekziston gjithandaj, por ama korrupsioni në nivele galopante është shumë serios dhe shumë shqetësues për ekonominë e vendit. Po nëse mendojmë për këtë rrugën dytësore, e cila besoj do të ribëhet nga e para, ka dasje biznese, kjo do të jetë një alternativë. Që do të jetë e riparuar përpara se të bëhej me para rruga tjera. Kjo do të sjellë një zhvillim ndoshta edhe për njerëzit që jetojnë atje, për bizneset që janë atje, ndoshta duhen parë të dy anët, në fundit. Shpresojmë, po përpiqemi të shikojmë diçka pozitive në gjithë këtë histori. Në rrugën dytësore sa është përqindja e sipërmarrjeve që janë atje. Po. Nëse do marrim rrugën e Ndroqit, sipërmarrjet do jenë minimale që punsojnë njerëz. Ato pak sipërmarrje që janë atje me sa unë di nga informacioni që kam, janë duke vuajtur prej shumë vitesh sepse ajo rrugë është lënë në një mizerje të jashtëzakonshme. Absolutisht. Por do shikojmë impakti që do ketë kjo rrugë. Mund të favorizojë 1/10 e sipërmarrjeve që janë në rrugën në aksin kryesor. Pra, dakord, nuk jam kundër, duhet të riparuar, por ama mos harrojmë që ministri tha ne do dalim në vjesht me autostradën me pagesë. Imagjino, a duhet të kishin filluar punimet për të dyja rrugët dytësore që të ishin vërtet para se të bëj autostradën me pagesë. Në vjesht të këtij viti? Brenda vjeshtës ose në fund të vitit diçka në fund të vitit me pak fjalë ishte vendosur që do bëj rruga me pagesë. Unë shpresoj të reflektojnë sepse më duket shumë shpejt, shumë i pastudiuar dhe këto rrugë dytësore që ju sapo thatë që do të ketë impakt, sigurisht do të ketë një impakt pozitiv në këto zona, por ama mos harrojmë se ai impakt pozitiv nuk mund të krahasohet me impaktin negativ që mund të krijojë në këtë moment. Unë nuk them se nuk duhen rrugët me pagesë, duhen rrugët me pagesë për të ndihmuar mirëmbajtjen e tyre, por ama rrugët me pagesë në këtë absolutisht. Por rrugët me pagesë në këtë situatë ekonomike që ne jemi, se nuk mund të themi që ne kemi ndonjë situatë ekonomike në këto momente që ndriçon. Situata jon është vërtet në faza që duhet reflektuar fort. Është vërtet në uljen drastike të investimeve të huaja që ne kemi pasur. Kjo ka ardhur si pasojë përveç një mos serioziteti fiskal, ku çdo 6 muaj ndryshonin dhe taksat dhe një biznes nuk kishte stabilitet, nuk e dinte çfarë mund të bënte për një periudhë afatgjatë kohore, por dhe për mungesën e problemit të pronave. Ne kemi problemin e pronave që është ende shkaku kryesor që ajo do hapi besoj një tjetër problem, çmosimet e gjëra. Që do krijohen probleme zinxhir në këtë pjesë që unë them që ndoshta duhet një reflektim i fortë dhe sa më shpejt të mundet për sa i përket këtij lloji vendimi që po merret. Pra, Vjolte, për ta përmbledhur, ti ndihesh skeptik si nga ana ekonomike e esensit që kjo bën, si nga ana e çfarë do të shkaktojë për bizneset, përtej asaj që do të shkaktojnë xhepat e qytetarëve që përdorin rrugën, por edhe mbi nëse qeveria seriozisht i ka llogaritur këto impakte e këto ndikime, apo po themi e ka kaluar këtë në një mënyrë si shtie përmende mungesë serioziteti të deritanishëm me financat e vendit. Eksakt. Unë shikoj të treja këto që ju thatë. Shikoj problem shumë për sipërmarrjet, se në fund të fundit ato që mbajnë gjallë ekonominë e një vendi janë sipërmarrjet private dhe është atje ku shteti duhet të investojë, të favorizojë. Se nuk mund ne të vazhdojmë të themi që kemi rritje punësimi, ku punësimi pjesa e madhe është administrata publike. Në moment që jemi një shtet ku punësi më i madh është administrata publike dhe problemet janë më të mëdha. Se kjo do të çojë siç ka çuar edhe rritjen e borxhit, duke qenë se nuk prodhojmë. Nuk kemi ndonjë industri kush e di se çfarë, kemi thjesht një administratë që kërkon të favorizojë tregtinë dhe turizmin, por që nuk janë akoma shtyllat kryesore të ekonomisë tonë, futet në borxh për të paguar punonjësit. Pra, rikthem tek ajo që thash, sipërmarrjet janë ato që duhet favorizuar. Pra, ky është një dëm që u bë sipërmarrjeve private. E dyta, dhe qytetarëve, se mos të gabojmë, mos të harrojmë, më falni, nga analiza që u bëra, thjesht një minimale, sikur një qytetar të përdorte një herë në ditë, një herë në muaj atë rrugë, do të ishin mbi 1 milion euro në muaj që do i hiqeshin ekonomisë, qarkullimit të ekonomisë së vendit. Dhe nuk është shifër e vogël, sidomos për kush do të fërkonte duart në kohë për këto 1 milion euro në muaj? Sigurisht koncesionari, absolutisht që po. A do të shkonin këto për mirëmbajtjen e autostradës, pastaj siç ndodh në botë normalisht apo? Duke qenë se ne shpesh gjërat kur i bëjmë nuk i çojmë deri në fund, unë jam pak skeptik. Nga natyra një ekonomist duhet të jetë skeptik sepse në moment që nuk shikohet një rezultat, skepticizmi është gjëja e parë që duhet që ndes këmbanat e alarmit dhe thot një sekond. Të shikojmë ta studiojmë mirë. Shohim se si do të shkojë gjithë kjo në fakt. Për të mos përmendur pastaj kohën e humbur që Seneca ky
stoiku I famshëm roman thoshte edhe njeriu më mirë njohës kohën nuk ta kthen dot kurrë. Ne kemi në gjuhën popullore që koha është flori, kështu që ta humbasim atë, humbasim florin dhe pasurinë. Faleminderit Vjolti Danaj, zonja e zotrinj, ekspert ekonomik, duke folur sot për ndikimet që do të ketë në ekonominë dhe xhepat tanë bërja me para e rrugës Tiranë-Durrës. Ne kthehemi shumë shpejt këtu në studio për një tjetër bisedë mbas 2 minutash. Okej, gati. Gati në pjesën e fundit e emisionit ton dhe kjo na bën që të rikthejmë edhe një herë pyetjen që kemi hedhur në Facebook, pra çfarë mendoni për përdorimin mediatik të fëmijëve në ekranet tona, nga politika dhe gjithkund, dhe kanë ardhur mjaft përgjigje interesante. Shumë përgjigje, mund ta lexoj një të parë? Është Jorida që na ka shkruar dhe thotë absolutisht është gjëja më e shëmtuar në botë përdorimi I fëmijëve. Fëmijët janë shumë vulnerabël dhe po përdoren nga të rriturit. Nuk e di si do ndihen këta kur të jenë më koshient në një moshë më madhore dhe ta shikojnë veten e jetët e tyre të bëra publike në ekran. Ndonjëherë dhimbjet e tyre, gjithashtu të bëra publike në ekran për lot emocione. Gjithmonë në kurrizën kostot atyre vet kur të rritëm e vonë thonë unë nuk e mora këtë vendim, isha tepër I mitur për ta menduar në atë kohë. Dhe Entela mendon që prindrit janë të painformuar siç duhet, ata janë kujdestar të tyre dhe në çdo rast publikimi nuk ndërtojnë të ardhmen e fëmijëve, përkundrazi e dëmtojnë atë. Gabim I rënd thot Ardi, I cili vetëm në vendin tonë që është një vend çuditërash ndodh, Juli thot abuzimi më I madh duhet më shumë përgjegjësi prindërore e të tjera si këto. Ka dhe nga ata që mendojnë pozitive për ta sjellë edhe këtë sentiment në bisedë. Për shembull Rami thot varet nga fëmijët. Nëse dalja në media është diçka që fëmia e bën me dëshirë, atëherë jam dakord që ai të fillojë një farë karriere që fëmijë. Por nëse dalja në media shtyhet nga prindrit në disa raste me qëllime fitimi, për këtë jam krejt kundër. Pra këto janë opinionet e teleshikuesve tanë dhe ne në fakt e morëm ngacmimin pikërisht nga një shkrim të botuar në Mapo nga kryeredaktori I saj Anton Palushi lidhur me këtë përdorim mediatik të fëmijëve. Pra ja ku e shohim. Pra titulli që ke vendosur është Bët porno varfërie me fëmijët në për ekrane dhe ky term porno varfërie nuk është një që ti e ke ngjizur vet, por e ke përdorur sepse është një kritikë që bëhet në botë. Anton, mirëmëngjes. Na thuaj pak çfarë bëri përshtypje në këtë fenomen po e quaj. Duke sigurisht një term I rënd, po ta shohësh sepse fjala porno, domethënë natyrisht. Mirë po kam hasur vazhdimisht kur lexoj mediat e huaja këtë term edhe kam qenë nxitur vazhdimisht që ta bëj një shkrim, domethënë për këtë temë. Nuk është se erdhi një moment I saktuar dhe e bëra, por do e bëja, domethënë do vite momenti të do ta bëja për përdorimin jo vetëm të fëmijëve, por përgjithësi të shtresave të varfëra për të gjeneruar audiencë, klikime, por edhe kredo politike, por edhe për të gjeneruar të ardhurat në arkat e disa organizatave të bamirësisë, të cilat duhet të thënë që gjenerojnë shumë të ardhur. Dhe domethënë të ardhurat që vinë nga ne, domethënë nga bizneset e tjera. Termi porno e varfërisë, ose porno me varfërinë, ose poverty porn, është përdorur në fund viteve të 80. Në fillim viteve të 80 kishte një përdorim masiv të fëmijëve në median britanike dhe amerikane për të gjeneruar... Fëmijëve afrikanë, precisht. Absolutisht, afrikanë. Për të gjeneruar të ardhura, për të gjeneruar në atë kohë shitje gazetesh ose audiencë televizive, sepse interneti në atë kohë nuk... E për të rregulluar imazhin. Për të rregulluar imazhin e gjitha. Por duke parë që edhe kjo, domethënë edhe ky përdorim ishte shfrytëzim, domethënë I fëmijëve, atëherë lindi një term I tillë, domethënë u përdor një term I tillë dhe media tradicionale u detyruar që të vendosë disa standarde, domethënë disa guidelines, që domethënë që janë disa vija të kuqe të cilat nuk duhet të kaloheshin. Domethënë që nga një moment përdorimi I imazheve të fëmijëve, sidomos fëmijëve me ngjyrë, të cilët janë të keq ushqyer, kanë ato sytë me përlotur, domethënë u ndalua. Domethënë prej asaj kohe përgjithsisht media është treguar shumë e rrept, media tradicionale që këto fantazmat mos dalin në publik. Mi për ardhin në internetit, disa fantazma si thosh kanë filluar të dalin. Ajo që kanë bënë është edhe Shqipëri, domethënë interneti I ka dhënë një nxitje kësaj dhe pastaj ka vazhduar janë shpërndarë edhe në median tradicionale. Do që të bënim një dallim Anton midis sepse imazhet e këtyre fëmijëve mund të dalin, imazhet të fëmijëve në konflikte, si ata në Siri për shembull, dalin në mediat, por dallimi që unë dua të krijoj është midis raportimit
gazetaresk të ngjarjeve dhe po themi sajesave të PR-it ku gjërat kontrollohen e gjithçka është me skenare, ky fëmijë duhet të qaj, e vogla duhet të ketë uri etj. Gjithë për t'i përdorur në mënyrë që jo thjesht për të raportuar lajmin, por që për të thithur audiencë, për të thithur vëmendje. Këta që vinë për t'i shpëtuar këta fëmijë marrin po themi lëvdatën e kësaj pune që vetë e kanë pasur në dorë. Them të bëj një përcaktim, se ne po flasim për porno me varfërinë ose pornon e varfërisë dhe nuk është se kemi bërë një përcaktim. Domethënë porno me varfërisë është gjitha mediumet që janë të shkruar, të fotografuar apo të filmuar që shfrytëzojnë gjendjen e të varfërve, sidomos fëmijëve, për të gjeneruar të ardhura, për të gjeneruar audiencë dhe kredo politike. Domethënë ky është pak a shumë thelbi i gjithë diskutimit që po bëjmë ne. Sigurisht në situata lufte mund të përdoren ose mund të ndryshojë ajo atmosfera. Por ne po flasim për një problem që është madhor. Domethënë flasim për varfërinë, po flasim për tema që në Shqipëri nuk është se janë diskutuar shumë, paktën në këtë këndvështrim. Varfëria, përdorimi mediatik i fëmijëve ose të varfërve, bamirësia, domethënë nuk është se shoh në një debat bëhet për bamirësinë, domethënë si duhet ta trajtojmë bamirësinë, empatia, domethënë duke parë reagimet online për shkrimin tim, pash një reagim shumë interesant, domethënë, për empatinë. Domethënë, empatia është ajo ndjenja që ne përpiqemi që të jemi, si thua, ndjemëdhimin e tjetër. Të vendosim veten në pozicionin tjetër. Pa jo vetëm solidaritet, por shkojmë përtek kësaj. Domethënë, truji duhet që të na vendosë në pozitat e atij që vuan. Dhe po empatia ka problemet e saj, domethënë. Dhe më duket se komentarja e Ermira Babaliu kishte bërë një koment që më bëri përshtypje. Shkojnë të imagjino për një moment, sikur, fëmijët e tjerë që nuk kanë mundësi të dalin në ekran, si do ndjen që nuk po përfitojnë nga kjo gjëja, domethënë, nga bamirësia, ose nga këto parat, ose nga si ndjen. Dhe kjo si thua shpreh thelbin e një problemi që është mënyra se si funksionon sistemi. Ne duam që ta bëjmë sistemin të mirë për të gjithë, domethënë mos përjashtojmë disa dhe dikush që ja del të dalat në majë dhe të bëhet figurë ekrani, ai të përfitojë edhe të tjerë do ndjehen shumë keq. Mirë, kjo nuk është vetëm për varfërinë, por është edhe një problem, domethënë edhe për fëmijë që kanë probleme shëndetësore. Për shembull, ta zëm për një moment. Ka një fëmijë i cili ka një problem akut shëndetësor që nuk i gjen zgjidhje dhe kërkon ndihmë në ekran. Por si ai fëmijë mund të jetë edhe 200, 1000 më shumë. Ai mund të përfitojë nga kjo bamirësia jon sepse ai është bërë viktima jon e identifikueshme. Domethënë është bërë në sytë tonë është bërë viktima që duhet ndihmuar. Simboli. Po nëse nesër për një moment na thuhet, shikoj, duhet të ndihmojmë 200 fëmijë. Duhet t'japim kaq fonde. E bëjmë dot nëse bëjmë dot, sepse s'kemi një imazh që duhet ta përdorim për ta shfrytzuar. Për shembull, nëse do ta thuhet, do blejmë një pajisje në një spital që do të ndihmojë fëmijët. A e bëjmë dot në këtë gjë pa pasur këtë imazhe që duhet përdorur? Pra, në këtë mënyrë empatia na bën pak selektiv. Pra, ti po thua me fjalë tjera që në vend se që të bëjmë heronj apo personazhe disa fëmijë të smur, mirë do të ishte të rregullonim sistemin shëndetësor, në mënyrë që ai të prisë, e jo të shtim lek për secilin prej tyre, se kjo është si ditëlindjet në klasë në një kohë, ku e shpëtojmë këtë duke shtir lek dhe e dërgojmë në Itali, ndërkohë që ne duhet të rregullojmë sistemin shëndetësor për të gjithë, gjatë gjithë kohës këtu që të mos dalin në Facebook për të shëruar, po të shkojnë në spital për të shëruar. Tani Blendi, kjo vlen kryesisht për politikanët, sepse nxitja e shkrimit tim është për politikanët. Domethënë, media është mirë të përdor standardet, të vendos standardet. Kjo është temë e ndjeshme dhe unë e di që ka shumë njerëz që thonë po prisë s'është një problem i madh, domethënë ja i bëm njerëzit objekte, i nxitëm instiktet e tjera, por është për politikanët. Ata duhet punojnë për sistemin, domethënë në momentin që nuk nxisin përmirësimin e sistemit. Nëse jemi tek politikanët, sepse ndërkohë nuk kanë munguar, ne shohim ndërkohë foto pothuajse gjithë politikanëve kryesorë. Me fëmijët të tjerëve gjithmonë, të cilët i publikojnë në rrjetet e tyre me duke dashur përcjellin mesazhe të forta e të tjera si këto, sa që nganjëherë vërtet janë irrituese për të thënë vërtetën. Si e shikon në politikën shqiptare në raport me këtë fenomen që ti ngre? Me përdorimin e fëmijëve për imazh. Unë them që ata e përdorin masivisht domethënë porno me varfërinë, absolutisht. Nuk kanë një studiuese Emily Rönig, që kam cituar, thotë ka disa probleme me pornon e varfërisë. Ajo fuqizon për personat e gabuar. Dhe kjo është rëndësishme ta kuptojmë. Domethënë, personat e gabuar ata që shfrytëzojnë më shumë. Kjo për shkak se keq prezanton varfërinë. Domethënë, këto imazhe që po shohim, domethënë, krijojnë idenë që varfëria është një problem i thjeshtë, që zgjidhet me disa ushqime ose kështu. Por në fakt është një problem shumë kompleks, është një problem individual. Domethënë,
kur marrim disa raste, kush i ka analizuar atë problemet atyre imazheve, atij personi ose asaj familje, domethënë, ai është problem sistematik, është problem individual, domethënë. Aty në thellësi vërtet problemi i varfërisë, domethënë, unë kam lexuar shumë gjë dhe ndoshta po të hym kësaj teme do të zgjatemi shumë, por kjo mënyrë domethënë e prezanton edhe varfërinë, por edhe të varfër, domethënë krijon stereotipe mbi ta. Qartë. Jo, jemi në prag fushate dhe mos harroni gjithsesi, kështu që ajo që na bën vërtet të shqetësohemi, sepse jam e sigurt që imazhet të tilla se këto që pam do të shikojmë jo pak, sepse duket që fëmijët përdoren shpeshherë tamam si ai targeti që tërheq audiencë, që tërheq vëmendje, që na bën siç thuat të ndjehemi më të mirë nga ndonjëherë nga që jemi. Po këta fëmijë nga ana tjetër pastaj ndoshta janë dhe problemet etike që ngrihen në bazë të këtyre zgjedhjeve. Këta fëmijë janë të mitur. Ata nuk janë në gjendje që të vendosin nëse duan apo s'duan vërtet që të bëhen personazhe kaq të famshëm që të qajnë në televizion, që të bëjnë një kom të tërë tu vi gjunah për ta, sepse ndoshta më vonë atyre do tu vi gjunah që u erdhi gjunah njerëzve për ta kur ishin të vegjël dhe nuk e kishin në dorë sepse u përdorën. Domethënë është përdorimi që është etikisht gabim dhe përfituesit nuk janë ata vetë, 2 shtëpi për Jasonin, 3 shtëpi për Jasonin. Po janë pastaj këta bamirësit që vinë si Jezusi për të shpëtuar, po themi, vegjëlin shqiptare, që do të ishte, po themi, banale, qoftë edhe ta konsiderojmë si ide? Në Angli kemi edhe rastin e organizatës Oxfam. Është ndër më të mëdha, ka shumë të ardhura miliarda pound, dhe u përfshit një skandal në Haiti, dhe me thënë, organizote orgji me bajmë. Me bajmë në këtë, po, përfitonin nga... Ishte një gjë të mëshme. Por unë parë që kishte reagimin se ndoshta nuk do e bëja dëshkrim, sepse mendoja që vërtet njerëzit thonë, "Okej, nuk është ndonjë problem i madh, njerëzit përfitojnë, fëmijët përfitojnë, audienca le të rritet", domethënë. Mirë, po kishte reagime dhe domethënë këto reagime që lexoni ju atje, domethënë më bëjnë të ndjem mirë që kam bërë atë shkrim. Dje një djalosh me cilin kam punuar, një djalë i ri, domethënë i talentuar, më tha, më ka pëlqyer shumë shkrimi. I thash, pse, tha, e kam ndjerë vetën pjesë të këtij shkrimi. Them, nuk të kam parë, domethënë ti je, si thuash, nëpër ekran. Tha, jo, kam fituar një bursë si i varfër ose si shtresë në nevojë dhe ma kanë përdorur për marketing kaq shumë sa jam ndjer keq, domethënë do t'i kuptojmë, janë kanë fotografuar shumë për atë bursë, po? Absolutisht, domethënë është një përdorim i tillë që ai do ndihet keq, jo vetëm tani, po edhe me kalimin e kohës do ndihet akoma më shumë keq. Por jo vetëm kaq, domethënë ndërgjegjësimi për shkak të internetit, e theksova në fillim, është shumë i madh dhe arrin atë pikë që edhe shpërndarja e fotove që bëjmë ne personalisht fëmijëve tanë ose me rrethin ton, që është rreth i ngushtë, supozojmë pak. Nuk është etik, nuk është shumë etik, domethënë ka një temë që përdoret për këtë, që është sharenting, ose ndarje parenting, sharenting ku ndarja prindërit ndarën fotot e fëmijëve. Dhe nuk është secilësohet shumë etik, sepse supozohet që një moment tjetër ajo që thatë ju, Blendi, fëmia mund ndihet keq dhe mund të akuzojë pse ja ke shpërndar një imazh të caktuar dhe ka një padi që ka ngritur një vajzë në Austri ndaj prindërve të saj. Po, kur është rritur. Dhe nëse vihet në pikpyetje etika e nxjerrjes në Instagram të fëmisë tënd, imagjinohet se sa më pak etike do të ishte nxjerrja në Instagram e fëmijëve të botës, po them të tjerëve, përdorimit të tyre. Unë kam sjellë rastin e Ed Sheeran, një këngëtar i njohur, domethënë, vitin 2017 në një nga këto organizatat Comic Relief që është në Britani. Vizitoj Liberinë. Edhe unë ndjej prekur, postoj një video, synonte që të bënte një ndërgjegjësim të njerëzve dhe reagimi aty i mediave britanike, i politikës, ishte i befasues, domethënë nuk mund ta prisje që shifja atë reagim kundër Ed Sheeran, jo një reagim pozitiv ku si të vlerësoj për atë që kishte bërë. Domethënë ishte shumë interesante ta shije, cilësuan se porno me varfëri, thënë që bën vullnet turizëm, është një term tjetër që përdoren, domethënë që është një bashkim mes vullnetarit dhe turizëm, ose si është turizmi me varfëri. Domethënë ka shumë elementë që ata i përdoren për të kundërvënë gjithë kësaj gjëje që në thelb është për mua shfrytëzim. Një selfie bamirësie, po. Është një temë kjo e cila vërtet ka shumë diskutim sepse nga çdo këndvështrim që ta shikosh gjen diçka për cilën duhet të reagosh edhe të flasësh. Ka shumë elemente, domethënë, ka shumë elemente. Gjithsesi ne e pamë këtë këndvështrimin e politikës, tham sepse jemi në prag të një fushate politike nëse natyrisht zgjedhjet do të mbahen të rrjetë shumë dhe vërtet na kanë shqetësuar edhe këto imazhe që shikojmë shpesh nga politikanët të cilët her pas here i përdorin fëmijët, i nxjerrin nëpër rrjetet e tyre sociale dhe le ta themi edhe vërtetën është nuk është gjë e bukur, por ajo çfarë shfrytëzohet është varfëria e njerëzve.
Kjo është keq, shfrytëzohet ignoranca e njerëzve. Kjo është keq, shikoni që prindrit janë mirënjohës, që u bëm të njohur, po thonë na bë të famshëm, ndërkohë që janë ende në skamin e tyre duke përdor fëmijët për të bërë të famshëm, nuk e di se çu duhet kjo famë më tutje. Por janë kaq shumë gjëra që mund dhe një tallava mediatike pastaj që e fryn këtë duke pas mendimin e një harabeli, po themi, kur gjykon se ç'do të bëjnë në televizione kombëtare. Shumë e vërtetë. Është kaq e vërtetë sa unë ndihem keq kur i shoh ato emisione. Nuk është se i shoh, domethënë i shoh për të parë, si thosh, thelbin e disa gjërave që duhet të studiosh si një i medias, po jo për të ndjerë emocione. Domethënë vërtet ndihem keq kur i shoh. Po s'janë për ty tonë. Janë për, siç thash, janë për tallavan. Okej. Mirë, do të ecim më tej, zonjë zotrin, në fakt kemi mbritur në fundin tonë. Palusha është kryeredaktori i gazetës Mapo, i cili kishte këtë shkrim pra që na ngacmoi mbi përdorimin e fëmijëve për të bërë para, le ta themi, dhe vota. Por ne kemi mbritur në fund dhe këtu mbaron Dita Jonë, megjithëse lajmet nuk mbarojnë asnjëherë në aty sinema. Patjetër, sepse do të jetë ditari me Alba Lishanin mbas pak dhe ne si për herë ju lëm takimin nesër në orën 7, është e premte, është dita e fundit të javës dhe do të thotë që kemi akoma shumë për të treguar. Shihemi nesër në orën 7. Mirupafshim. Unë jam Aurora Minga. Dhe unë jam Blendi Salej. Për të parë të gjitha videot e emisionit ton, klikoni subscribe. Regjistroni.